9 deri në orën 22. I gjeni në marketin familjar Ram Store, në dalje të strugës, rrugës për Ladorisht. Marketi më i madh dhe më i lirë në strug, Ram Store. Rreth rapit dhe buzdrinit, Iris Ilirika, çdo të diel në ora 12 me tema të ndryshme me Agron Bibën. Mirë se vini këtu rreth rapit dhe buzdrinit të nderuar dëgjues trugan të dashur. Jeni me emisionin Iris Ilirika në një emision të veçantë, me një respekt të veçantë për radion ton, për strugën ton, për emisionin Iris Ilirika me emrin e Lules, Lule Shpatës shqiptare. Irisi ku ka, që ka jetuar, kudo ku ka jetu shqiptarët. Duke kujtuar titullin emrin e emisionit Iris Ilirika, të kujtojmë dhe gjitha ato të mëdhenj të cilët kanë ndihmuar për mbijetesën e këtij kombit. Përmendim Lekën e Madh, Piro Molosin, Baton këtu që është jo larg diku rreth Korçës. Dhe të dalim me njëherë, mos lodhemi, Skënderbeun po ashtu ta përmendim, sepse pas Skënderbeun ku do ishim ne? Dhe dalim drejt për së drejti ke i ftuari i emisionit të sotën, zotri Shaban Tërstena, ai që e njeh s'ka nevojë që të shtoj asgjë, ai që nuk e njeh duhet të fajsoj gjithë gazetarët, gjithë televizionet, radiot, të cilët nuk kanë bërë bujën e mjaftueshme për të rikujtuar ata të cilët kanë lindur pas vitit 1984, siç është djali im, po e kam unë obligim për t'ia thënë se kush është Shaban Tërstena. Ne kemi kampionin ton, unë do t'ju lutem të gjithve, ta shti ta kujtojmë atë vit 1984, dhe me lehen tuaj, zoti Shaban, unë do po intonoj himnin kombëtar këtu me një fizarmonik gojore, për të korrigjuar sa do pak një moment të vitit 1984, kur isha 14 vjeçar, i lumtur, i gëzuar dhe i bindur se edhe unë si shqiptar mund të kem sukses në jetë. Mirë se erdhe të Shaban. Zotri Goni, me lejonin njerë mas parë me këtë surpriz, me këtë para disa sekunda që ishte një surpriz e emocionuar. Tash në këtë moment, dua të them se me këta që ka e bërët, e tregove ti popullit se me të vërtet, ajo medalja ime e fituar në vitin 1984 ishte medalja e parë historik, edhe pse ishte në flamurin e ishte Jugoslavis, por ju e tregua se atë në pjedestalin ka hip gjaku i arbrit, edhe me këta e tregut, edhe me këta që e banë në timnin kombëtar. Prandaj ju falënderoj për këtë surprizë që më bën. Urime zoti Shaban, tani pas 30 vitesh është një jubile në vetvete. Juve keni një datëlindje interesante, që është me njëherë pas vitit 3, keni një janar, 1965, dhe ju keni qenë shumë i rinë atë kohë. Si nisi rrugtimi për të shkuar në LA, në Los Angeles, dhe si ne përshkuar një pak?
Po në fillim dua se ishte ajo falënderim ishte vetëm për ti personal, për surprizën. Por në fillim dua në emër tim personal si një sportist shqiptar, si një sportist i shekullit, t'ju falënderoj juve mas 30 vite që më bani ftesë të jam musafir në këtë radio në Rapid. Deri është joni po ashtu. Dhe po ashtu i dëshiroj të gjithën dëgjuesit e Strugës Toret edhe pjesa ku ndëgjohet kjo Pogradec, dëgjohet edhe Pogradec. Pogradec, domethënë edhe pjesën e Shqipërisë. Personal, nga zemra, i dëshiroj të këta bisedimet që do të jemi këtë këta kemi 2 orë për të folur. 2 orë për të folur. Po nëse na pëlqen ne zgjasim, se kemi çfarë të flasim. Kemi çka të bisedojmë, edhe ishte që thash mas 30 vite se kudo Struga lidhet një pjesë e jetës time sportive në fillim të karrierës time. Unë tash për t'i rikujtuar të gjithë dëgjuesit të cilët kanë lindur pas kësaj date, të gjithë të cilët nuk kanë patur rastin për X arsye, ju doni diçka të shtoni? Po, jo, deshta dhe të lindën ta lidhi pak. Ju lutem, në 31 janar, dhe? Po, shiko, është interesant, se me të vërtet, shumica këtë pyetje e bojnë edhe shumë gazetar tjerët, pse bash i pari, a du me thonë se gjithmonë si ke lindë, a ke lindë gjitho herë më e qeni pari edhe. Por shikon, nuk është du me thonë kjo, se nuk du me thonë data është një shenjë historike, por s'du me thonë që njeriu me datën duhet të lavdrot. Se kretë qka duhet njeriu për të arritur diçka duhet puna. Edhe mos mendoj se vetëm me talent apo me datën unë e ku mujtë me i bo këta. Jo, qëtë ata që sot jam une, e ku më arrit me punë pagratëshme, me ndjerës. Unë vetëm për t'i rikujtuar dëgjuesit, zëti Shaban me lejnë tuaj, po i numëroj të nderuar dëgjues të Iris i Lirikës, këtu Rreth Rapid dhe Buzdrinit. Ja po nisim për t'i numëruar këshu bukur, për sukseset e personit që ju keni nderin, ne kemi nderin këtu në Iris i Lirika, këtu në Struk, Rreth Rapid dhe Buzdrinit, duke kujtuar se çfarë ka ndodhur me këtë person që kemi këtu pranesh. 1984, sportisti Ballkanit. Sportisti vitit në Maqedoni. 1982, 1983, 1984, 1985, 1986, 1988, 90. Sportisti Jugosllavis, 1984, një shtet 20 milionsh. Sportisti Shkupit, 1982, një qytet i lashtë. 1983, në qytet shqiptar, 1984, akoma shqiptar, 1985, 1986, 87, 88, 89, 90, 91, 96. Mundësi më i mirë në botë, e them edhe njërë, mundësi më i mirë në botë, 1984, dhe jo vetëm 1984, mundësi më i mirë në botë, 1988, kilogramët kanë qenë 52, për suksesi ka qenë, ha, mundësi më i mirë në Evropë, 1990, kilogramët vazhdojnë të jenë 52, po rriten sepse janë duke varur medalje të arta sipër, ato nuk i numërojmë sepse kur bën matje në peshës, i eqin këto medalje të bëjo. Sportisti i shekullit, 20 në Maqedoni, viti 2000, sportisti i shekullit, bar shqiptar. Gat janë isim, zoti Shaban. Me të vërtet janë tashune në atë kohë, kur isha shumë i ri, nuk e kum ditë se edhe çka janë këta rezultatet. Kum qenë shumë i ri, po me zisi tash e kemi edhe një mosh tash edhe... Ju e një baba, sot. Edhe prind, edhe tash kur e vetë i shikoj këta, me të vërtet nuk mundë të barazohemi në ata kushtet une, qysh kum dalë si një sportist shqiptar, si një sportist i okupuar. Ku ka lindur Shaban Tërstena? Po Shaban Tërstena ka lindur si çdo shqiptar, në Shkupin tim, në Shkupin, ju e cekë pak për para, në Shkupin Dardan. Po me gjithse, si çdo shqiptar e ati ka qenë i okupuar, s'kemi pat atë
kushte, luksus, kushte apo liri. Jeta ime është me vërtet, po mos ti tregoj të gjithë se do të shkruhet edhe kjo në librin. Që po punuar në libri. Ju jeni duke punuar mbi ajo botimi i librit tash përfundu vetëm tash pritet do rregullimet vogla çka ka me për me kush është duke punuar me librin? Po libri ato është tu punu dy persona janë, është një shkrimtar dhe është një profesor i Universitetit Shtulit, është një mik im që dy vite me radhë të punu në libri është Seferin, që Sefer Tahiri, që me të vërtet jam shumë i lumtur deri tash. Sefer Tahiri me profesion, gazetar, edhe ligjeron mbi mediat edhe gazetarin, pra atë që ka doktoruar në Universitetin e Evropës Jug Lindore, doktor shkence. Doktor shkence është. Sefer Tahiri, i cili ka punuar në Alsat, televizionin Alsatit një kohë gjatë, ka punuar dhe në televizionin Alb. Ashtu është, ai vetë tregon për shembull, është interesant që tregon ai vetë thotë, unë mbarova shkencën, mbarova lloj-lloj detyra, thotë, nuk jam lodh, sa jam lodh duke shkruajtur tha biografinë tonë. Është shumë interesant fjalët e atij. Po kjo është ajo pjesa që e cekëm pak përpara, janë sukseset që një popull që është Kina për shembull, 1 miliard e gjys apo India apo shtetet gigante, nuk i kanë këta sukseset gone. Nuk e kanë. Në një nga këto gazetat është një titull shumë interesant, thotë champion so sheker, so lebi sheker. Po. Që në përkthim është edim buk e sheqer. Buk e sheqer, ashtu. Çka ka dash thot ky gazetar me këtë motiv? Po shikoj tash, na kemi rreth nga një familje e madhe shumë, jemi nëntë antarësh, edhe normalisht çdo familje në atë kohë kemi qenë të varfër. Nëntë familje, nëntë tetë vllaznë dhe një motër, do të thonë është një familje e madhe, edhe askush në punë, edhe natyrisht që s'kemi pa të luksuz në atë kohë. Në qasë se më lejoni, të kujtojmë, ju keni lindur një vitin 1965, që janë 2 vjetë pas tërmetit të madhë për të Shkupit. Në fakt, tërmeti në 1963 ka goditur edhe Shkupin, edhe Skopjen, edhe Iskybin. Mirë, po, do të thënë të gjithë të tre. Atë janë të tretë një emër, a kupton? Një qytet, po me emër të. Ka një kuptim pse është ajo. Do të thënë edhe Skopje, edhe Shkupi, edhe Iskybi u godit nga tërmeti. Që të tre ishin në zero. Si ndodhi që Shkupi ngeli zero, Iskybi iku për Turqi, ndoshta Skopja u bë eci. Pa shiko, tash, kjo është punë e okupimit, punë e politikës në atë kohë. Ne, së është punë e vetëm Shkupin, a kemi hupe edhe shumë qytetet tjera, kemi hupe edhe manastirin, kemi hupe. Një pjesë tore të kemi hupe, kupton. Edhe, do me thonë, kjo ka qenë okupim që shqiptarët, tash po flasë une, si sportist, ma mire din këta historianet, po kemi hupe, nuk do me thonë që kemi pa atë forës të bëmë diçka, po që me sukseset tona, në çdo personal shqiptar që ka luftu për me gjallë fjallën krenarinë e shqiptarve, dikush me ardhë, dikush me intelektual, me dije, me muzik, me sport. Po, e ne jemi ata të sportit që me të vërtet, jo vetëm Jugoslavisë, që ka qenë një gigant me 26 milion, na i tregum edhe botës se këtu jetojnë shqiptarë. Në 5 kontinentet e botës, jo vetëm pjesën e vogël ballkanike, po emrat e tona sportive janë shënuar edhe në 5 kontinentet e botës. Përmendet 5 kontinentet e botës, dolëm sepse ju jeni person që njifeni në ruzullin toksor, sepse secili person i këtij ruzulli toksor, i këtyre 198 shteteve, nëse janë ose 99, nuk jam i sigurt sakt. Nëse dikush shkon në universitetet e këtyre shteteve dhe vendos të studiojë mbi sportin botëror, dhe ndeshet dhe me emrin e Shaban Tërstenës, se s'ka ku shkon, fituesi medalje së artë, me që përmendët 5 kontinentet, unë po bëj kështu një pyetje, se jam kurios shumë, sepse ju përmendët se e keni lodhë Seferin, po ta dini se në kur jemi takuar, kur unë kam bërë regjin në teatrin shqiptar në Shkup, unë kam përjetuar lodhje pozitive nga ju, sepse ta themi tash në qofse me lehen tuaj këtu rreth rapit dhe Buzdrinit ke emisioni Iris i Lirika, ju në vetvete janë një regjisor. Dhe e them pse. Të nderuar dëgjues, Shaban Tërstena, zotria i nderuar, shampioni,
Shaban Tërstena. Ka, do të më lejoni të bëjë një portretizim. Unë një shof si një, një person që ka një qiltërsi shqiptare. E doni kombin, s'keni pse të turproheni nga jo, e thoni gjithmonë, po besoni dhe Zotin, jeni një besimtar. Dhe ka qenë një mbrëmje shumë e këndshme, një verë në Shkup, dhe ishte një tërmet për mua i mbrëmshëm, i mirë, se ka edhe tërmetet mira. Pranova një ftesë të ngrohtë miqësore nga Zoti Shaban Tërstena për të qenë në shtëpinë e tij dhe na erdhi dhe flija që ishte e porositur, po aty nuk kishim vet, aty kishim një hoxh, aty kishim një historian, aty kishim çifteli, aty kishim isha unë si regjisor nga bota e artit, të themi nëse më lejohet të them se jam artist, aty kishim, në mos gabojem, kishim koreografin Fadilin Zenelin, dhe Shaban Tërstena organizon të bisedën duke pyetur të gjithë, duke na pyetur pse jemi këtu jemi, pse s'jemi më mirë ne si kombë. Dhe në qofë se me lejoni të kthehem pak në fillimet tue, a e kujtoni ditën e parë kur keni shkuar te klubi Liria? Pa shikon, natyrisht, jetën time e din çdo hap. Natyrisht që për vitit kur kum filluar biografin edhe hapat e mija i di edhe sot a dit. Filimi jetës time ka qenë në vitin 1977. Ju keni lindur 65-ën? 65-ën, 77-ën. Mande, përse e thoni këta? Pa shiko tash, se 77-ën lidhët jeta ime edhe emrit sot që e kam. Shaban. Opton, a emri si sporti, emri po, sportisti, në fani, opton, e kuptohë, si e kuptohë. Kjo vit ishte knasia e madhe për mu, pse bash atë moment, kur une, edhe pse e kisha shkollën, një minut, afër të shpijës time, shumë afër, si që është shkolla? Shkolla Liria, po, nuk isha në fillim në shkollën e Liris. Pas ka emër të bukur? Po, natyrisht se kjo është emër e gjithë shqiptarve, që me shekull kemi luftu për këtë emër. Edhe i lirë që e minë, popull i lirë, të lirë, jemi të lirë. Po, edhe Liria, këton, Liri, po. Edhe, prandaj, edhe në atë ko o bo pa adresi, vend të shkoj në shkollën ku ishte afër Liria, afër shtëpisë time. 1 minutë nga shtëpia. Po, 1 minutë e mua më çuan 2 kilometra gjys larg shtëpisë time. Do të thonë, nuk deshin t'u ofrojnë Lirin, ju ofruan diçka tjetër. Edhe ai është nëmër të Liris, por në baraka. Se nuk ishte vend për të gjithë këtu, edhe na dan pjesë, apo thonë edhe na çun deri aty ku është 2 kilometra gjys. Do të thonë 4 vite ku mësu larg. Mos kanë dashur që t'i japin kondicion se të vraponin 2 kilometra, t'i bëjnë shampion. Jo, nuk lidhet me ata. Jo, s'kan dashur, ëh. Jo. Rastësisht kanë dashur të mundojnë. Po ashtu kanë qenë njerëzit, apo thonë diskriminim kanë qenë edhe në atë kohë. Njerëzit për shembull, nëse kanë patë s'ka pat vend, për shembull, pe marrë me atë shkollën për të gjithë, kanë mujtë për shembull, ata që janë afër këtu me shku, ata që janë pak më afër me shku, se ishte deshin puna për 10 klase, jo shumë. Edhe du me thonë, nuk është pak, ti shkosh 2 km e gjys, çdo ditë. Edhe çdo ditë kthehesh, edhe në çfarë kushte, shembull, ne kemi qenë një familje që kemi pat kushte. Po me gjithse, tash, ta lidhe këtash, kur unë barova shkollën, e 4 atje, dhe derin 4, fillurën klasën e 4, ishë matematë, unë këthim në Liri. Aty ku është afër. E ajo mu lidh me vlavin tim, se vlavi ishte ajo iniciatori dhe zbulimit që mu zbuloj. Në idejën e sportit, po flasim gjithmonë. Se vlavi ishte kampion atë kohë, në ishte jugoslavist, ishte mos ta talent. Vlavi, vlavi është Muharrem Tërstena, ka qenë, po që ishte, me të vërtet ishte një talent i madhë, po edhe ajë duke pasë talentin. Në klubin e Shkupit, atëherë quhet klubi i mundjes Skopje. Ju e cekët pa pura Skopje, Skopje, Shkupi. Edhe ashtu i kanë dhënë, të gjitha ata i kanë dhënë. Ishte klubi i mundjes ishte vetëm atëherë. Po shumë i ishin të përzin me të gjithë nacionet e të atëshëm. Do të më falni, zoti Shaban, kemi një telefonat, ne kemi bërë një tradit tani më, që besoj se është dikush nga klubi i Vllaznimit. Alo? Mirdita? Alo, mirdita. Mirdita, zoti Arban?
Po? Jeni juve, po. Po, po. Ne jemi këtu Rreth Rapit dhe Buzdrinit, si që dim, kemi kriju një traditë të vogël, që gjithmonë rreth kësaj ore, ne kemi një telefonat nga dikush nga klubi futbolistik i Vllaznimit. Në këtë rast përfaqësuesi i klubit sot prap Arban Lita, apo jo? Po. Urdhëroni zotri. Sot jeni duke luajtur ndeshje me? Sot jemi së pari një herë të përshëndes ju dhe radion tuaj, Radio Rapi. Faleminderit. Radio e dëgjuar, më e dëgjuar në Struk Rrethin dhe më gjë. Ju falenderoj që na jepni mundësi kështu ta promovojmë klubin Vllaznimit. Ju faleminderit juve që lodheni në një situatë jashtëzakonisht të vështirë për sportin shqiptar. E mbani gjallë, edhe keni respektin dhe nderin ton, zotri Arban. Faleminderit, faleminderit. Sot kemi një ndeshje, ndeshje cila është tradicionalisht shumë me një rivalitet në mjetë Kara Armanit, cila gjithmonë ka qenë një derbi në qytetin e Strugës, dhe sot, ashtu si shtash edhe javën e kaluar dhe më thanë, nga pikpamja im si psikolog, nga aspekti. Më falni zotri Arban, më falni për ndërprerjen, vetëm të përmendim se ju janë e kaluar luajtet në monastir kundër klubit futbollistik Rabotnik dhe fituat 3-1 urime, se ne nuk kishim rastin sepse emisioni kishte mbaruar. Si shkoi ndeshja e fortë? Ndeshja ishte fenomenale, kishte ashtu si stash, domethënë lojtarët ishin në përgatitje psikofizike jashtëzakonisht. Që është profesioni juaj dhe ju keni mundësi që gjithmonë përpara që ti... Po, mundohemi dhe më thënë ashtu si shtatë, se cili mundohemi me atë profesionin me atë të hape kontributin e vetë, gjithashtu edhe me profesionin tip. Ju e dëgjuat që këtu kemi dhe mikun tonë të emisionit tëftuarin sot, zoti Shaban Tërstena, se atë që thate, tha zotria, se cili duhet kontribuoj në profesionin e ti. Po, pa tjetër, pa tjetër për të mirën e shoqërisë, dhe më thënë. Para se të na flisni pak edhe për ndeshjen e sotme, keni mundësi në që ose doni të drejt për drejtë të komunikoni me tëftuarin tonë? Së pari një përshëndet, zoti Tërstena. Faleminderit. Do të kisha dashë, dhe më thënë, edhe të njëhemi edhe personalisht, të ndrojmë dhe një mendim. Po, dhe kisha dashë edhe sot që të mini pjesë në loje, dhe më thënë, të vini dhe të na bashkangjitë dhe të na jepni për krahin tuaj. Zotë Shaba? Po natyrisht, nëse jemi këtu... Kur është ndeshja, zotëri Arban, në sa ora është? Në ora 3. Në ora 3, dhe më thënë, kur mbarojmë emisionin neve? Në ora 4, me orën e re, dhe më thënë, me ndrimin e orës. Neve, zotë Shaba? Po, po, si natyrisht. Ku është suksesi për shqiptarët, atë jemi gjithë. Ku është suksesi për shqiptarët? Po. E keni vështirë, duhet fitoni sot, se e keni Shaban Tërstenën aty. Po, është një motivim plus për ne. Dhe tjetë mrekulia vetë. Është një kohë e bukur sot, ne pëftojmë të gjithë struganët, të cilët... Po, pëftojmë gjithë struganët, sot është një loj derbi, një derbi e qyteti si quhet nga të gjithë. Dhe o, ju luni, më jam... falni, ju luni këtu, në këtë, si e kishte jemi në këtë stadioni që duhet t'i vëmë një emër shqiptar, plitisht? Po duhet t'i vëmë një emër shqiptar, për këtë mund të bëjmë një emision që veç mas në Radio Rapi dhe të shojmë të apin mendim dhe më thënë. Ju luni në shpi, jeni si një koqir sot, apo jo? Po, po, sot jemi një koqir dhe jo është një... Zoti Shaban ka diçka për t'ju. Është Liga e dytë, apo... Urdhëro? Liga e tretë e Maqedonisë. Liga e tretë e Maqedonisë që këtë. Po, Liga e tretë e Maqedonisë dhe si mjet dhe më thënë ka një reformim, e cila dhe rezultoj me rënjën e 7-8 ekipave, dhe më thëmë bëhet një reformim, Liga e 3 dhe të ketë gjithse 12 ekipe që dhe të luaj. Ashtu? Pra bëhet një reformim, dhe më thëmë, këshu serios. Dhe konkurenca është e madhe tani. Ne jemi, dhe më thëmë, të qëndrueshëm në atë rrugën tonë, me fitore të arritura, ashtu si që arritëm, dhe më thëmë, edhe jashtë. A keni shans për me hi ligën e dytë, apo mendoni vetëm të jeni këtu, në ligën e tretë? Pasi që si vjetë kishim edhe investime kapitale në klubin e Vllaznimit, ashtu si që ndërtimi i objektit të ri për kushte për zhvillim të sportin në kushte normale dhe të mira për klubin Vllaznimit, kemi qëndë përqëndruar dhe më thëmë më tepër në ndërtimin e objektit të ri, me standarde të përmbushura FIFA, UEFA, dhe kemi qënë më të për aty të përqëndruar dhe pas mbarimit të këtyre investimeve, se ka akoma punë për të bërë, dhe me që më i petë rastit, duhet të falemderoj dhe më thënë një sponsorin, Naser Sinani, i cili ka bërë një punë të mrekullueshme. Falemderoj diasporën nga Amerika, New Jersey gjithësisht, nga Chicago, dhe qytetarët e Strugës, biznesin strugan, të cilët nuk kanë hezituar dhe
na kanë përkrah gjithmonë. Dhe sot, sa për na kanë ardhur, domethënë, dresa të reja nga diaspora Chicagos. E po që nga ditë shënuar. Struganët domethënë që janë atë. E si mos jetë kur e kemi. Lojtarë të cilët kanë luajtur përpara për Strugën, të cilët kanë një nostalgji, kanë një dashuri ndaj klubit Vllaznimi dhe qytetit të Strugës. Dhe kemi dresa të reja që sot do t'i promovojnë, domethënë. Fantastik. Do t'i nxjerrim. Faleminderit për Raman Pushkule dhe Alil Sherifi. Faleminderojmë nga Chicago. Domethënë të gjithë që përmendët ju, domethënë të gjithë klubi mbahet, forca e klubit mbahet krejt nga sponsorësit. Nga shteti, nga komuna, s'keni kur farë ndihmë? Po, kemi përkrahje edhe nga komuna, kemi përkrahje edhe nga shteti. Mirë po, nga pushteti qendror, presim që të kemi përkrahje edhe më të madhe. Po nga pushteti qendror, pyet zoti Shaban, keni ndonjë përkrahje? Nga FS? Kemi edhe nga pushteti pjesërisht edhe nga pushteti qendror kemi përkrahje. Ama dërmuesi. Kemi domethën klubi Vllaznimi domethën është diçka për të gjitha instancave politike apo çka do të thotë, është diçka, si më thën, është kombëtare, është diçka tradicionale dhe të gjithë mundohen domethënë të hapin kontributin e vet për klubin, domethënë. Është diçka, është sinonim, është amblem, është imidhi domethënë i Struganëve. Është imidhi i Struganëve, po. Po, asa, çish me lojtar si janë të gjithë kumësisë për Zim apo? Po. Urdhëroni edhe një herë nuk ju dëgjova? Në ekipën e juar atë. A janë me lojtarët, a janë të kumësisë për Zim, apo jemi të pastë? Ne lojtarët janë të gjithë, të gjithë janë shqiptarë, edhe pse ndodhë dhe njërë të marim të kumësive tjera dhe një lojtarë dhe bëjt dhe një transfer, por përgjithësisht dhe më thënë 99% janë shqiptarë. Sukses. Suksesis do t'i arbam parë se t'largoni, a mundemi të dëgjojmë formacionin tuaj, ju lutem, edhe... Po, po, urdhroni. Dhe sot formacioni është portier është Alla Blerion, në mbrojtje është Gjetali Belqia, Ziba Arber, Kreka Seit, Ziba Fisnik, në mesfush është Kamberi Destan, Sherifi Migjen, dhe në sulm janë Mena Arslan, Nazifi Jeton, Polisi Ardi dhe Ataj Ullo. Atëherë në ngellet të urojmë suksese, edhe neve, neve si ta barojmë e misionin, zhëtë si Arban, dhe të jemi atjetë për këndjek deshjen. Pa tjetër. Atëre, lidhni mirë ato... Letarët. Jo, kësha fjallën këto... si ju themi ne, si e kene emisioni, ke futat emër apo jo? Janë atlete me thumba, atlete me thumba, u thonë atyne. Atlete me thumba, që... atlete me thumba. Ato lidhni mirë, sepse keni shampionin këtu barë shqiptarë të sportit sot, dhe t'ju ndjeke. Edhe dhe të bëhe komente, se Shaban të shtena si ulem pa komente, kush vraponte, kush nuk vraponte, a i shtata, a i pesa, a i sende, apo jo të Shaban. Bo, faleminderit, ishte një kënaqësi dhe shpresoj në përkrahjen dhe më thënë të qytetarëve të Strugës në derbin e sotëshëm klubit futbolistik Vllaznimi dhe klubit futbolistik Kararman. Ate miru pafshim, atje ke stadiumi. Miru pafshim. Ndërkohë, neve për të, si që kemi zakon, gjithmonë për të relaksuar pak, e shoqëroj me muzikat ndryshme. Tashin e të kemi një këng të Vaçezeles, Moj Arbëri e Shtrejnëta Shqipëri. Po para se të themi këngën, vetëm të shtojmë se ju thatë se janë dy autorë që të punojnë për librin, të përmendim dhe gazetarin e lajmit, gazetar sportiv Reshat Ibrahimin, i cili po ashtu bashkë me zotëri profesorin Sefer Tahiri, janë duke punuar apo jo mbi librin. Ne ndurhinëm më edhe në tukësim, fjallë, nuk e përmendëm. Iftuar i emisionit të kaluar, mua më vuri titullin Trazavaç. Po Trazavaç në idenë që trazoj gjëra kështu të mira, në kuptimin pozitiv, unë e mbaj tani këtë, sepse apo jo është mirë ti është Trazavaç kur je gazetar. Unë jam regjizor, aktor në rolin e gazetarit, dhe gazetari duhet jetë Trazavaç. Gazetari nuk mund të pyse cila ngjyrë ju pëlqen. E qarë janë në horoskop. Se këto pytje janë, apo jo, gazetari ka për obligim të nxjerrë diçka që s'është nxjerrë nga për personin, apo jo. Dhe tani, me lejen tuaj zoti Shaban, ne qetësohemi pak, dëgjojmë zërin e të madhe Vaçezela, e cila fatkeqësisht u nda nga jeta këtë. Po, vepra aty asnjëherë nuk do të harohet. Shpirtin e shqiptarëve asnjëherë. Pra të nderuar Moj Arbëri e Shtrejnëta Shqipëri, Vaçezela. Si ka jo të të marë
Rreth Rapit dhe Buzdrinit, Iris Ilirika, çdo të diel në ora 12 me tema të ndryshme në Agron Bibën. Rreth Rapit dhe Buzdrinit, Iris Ilirika, çdo të diel në ora 12 me tema të ndryshme në Agron Bibën. Jeni akoma rreth rapit dhe Buzdrinit, ne u munduam që të vazhdojmë live tu me gitarë. Unë jam duke rregulluar një shiftelie kam në dorë, sepse teli është pak i kputur, po ne nuk dërzohemi apo jo zoti Shaban? Jo, jo, se e kemi shqiponje në të mbrojmë. Si mund të dërzohemi apo jo? Atëre, të nderuar dëgjues, të nderuar miq të Radio Rapit, ndodhin këto gjëra sepse ne jemi live, siç e dini, se kjo është dhe veçantia e emisionit kur shkon drejt për së drejti në Shqip, ose live si themi, po kemi ndihmën e teknikës sot, është një këngë Arvanita se Zura Dhromën, po Dhromën do të thot në greqisht rrugën, dhe më thënë Zura rrugën, mos u abitni se Arvanita si të përdorin dhe një fjalë greke, se edhe ne përdorin fjalë edhe slave, edhe turke, edhe që na vjen, varsisht se ku jemi në këto hapsirat mbar kombëtare, në qofë se jemi nga Kalabria, përdorim ca fjalë italiane, në qofë se jemi nga Arvanitas të Greqis, përdorim ca fjalë greke, në qofë se jetojmë në Kujdiun në Arbënesh, dhe t'jenë Kroate, në qofë se jemi në Podujev, dhe t'jenë Serbo-Kroate, Kroato-Serbe, thoni si doni. Dhe tani, pra vazhdojmë me këngën Zura Dhromën, po, Viznik, lutem. Është një këngë e cila nis ashtu nga dal e but dhe fillon dhe ndërtohet ka një intro pak të gjatë, po priteni sepse e meriton. Zura Dhomën. Thank you.
dhrom, nene moj nene në zhura dhrom, ne vajta vajta. Dojmë t'ua lexoj dhe fjalët e kësaj këngë. Zura dhromën, zura rrugën dhe vajta vajta. Të kujtova dhe klajta klajta. Shkova e në mojnë e në në shkova. Shkova nga Marietë. Shkova ka Marietë. Thira me zë krijetë. Thira me zët krijetë. Ka thirur me zërin e kokës pra, krijetë. Që kur hi e në mojnë në në. Që kur hi ta nata gardhet. Pra kur është futur në gardhin e shpisë. Kam një hije në zemër që nuk zbardhet. Kam një hije në zemër zbardhet. E afo e në mojnë në në. Eja fol me sit me buz. Pra e thirë të dashurën për të ardhë dhe për të folur me syt, me sit dhe me buzët. Dhe i thot që t'mos ndahemi moj thëllëzë, thëllëndzë. Rreth Rapit dhe Buzdrinit, një këngë bukur Arvanita se mora dhromnë. Do t'i Shaban, këthejemi aty ku e lam. Desha t'ju pyes, a keni qenë në Amerikën Veriore? Po, tash, gone, jam një njëri që kum hes të gjithë. Në Amerikën Jugore? Po, edhe atje, a këtër kum qenë. Tini qenë në Afrikë? Edhe në Afrikë kum qenë. Në Europë, jemi në Azi? Edhe në Azi kum qenë. Në Australi? Edhe në Australi. Kanada? Edhe atje. Argentin? Argentin, jo. Prit të gjenjë një shtetë, të ashti. Brazili? Atje, jo. Brazili s'keni qenë? Jo. Japoni? Po, kum qenë. Kur keni qenë në Japoni? Kum qenë herën e fundit, kum qenë 5 hera, ma herën e fundit kum qenë. Herën e parë kum qenë? Herën e parë kum qenë në vitin 1983. Shumë i ri? Shumë i ri, me 17 vjetë. Herën e fundit kum qenë 91. Ju pëlqen japonezët? Po, ndëgjo, ta shumë është interesant. Si kulturë. Shumë është interesant, bashkë parë pramë diskutum për poplin japonezë. Në atë vitet e para, kur kum qenë atje, është një popël gjigantë. Po nuk jetojnë në luksus. Janë të knaqur. Po nuk jetojnë në luksus kur që jetojmë në Evropë me pat palata, luksuze, ndërtime madhështore. Dhe në atje është një popull shumë i madhë edhe nuk kanë tokë për hapsirë, me aftushëm. Atje janë një popull pa marë pasysh se punon 24 orë. Një popull që punon 24 orë, pra ndaj edhe janë shumë lartë. Kanë hecë, edhe pse kanë qenë të shkatëru me dy atomës ka bomba në luftën e dy të botër e Hiroshima dhe ata. Edhe paramenon e tash sa shpet kanë përparu, duke punu, duke
kontribu për atë dhëmën e vet. E ndjet juve këtë po, kur ishte. Po, edhe është tash unë kum qenë shumë herë kum qenë, po njeriu kur shkon don me ditë pat kulturën, don me ditë pak vendet atje. Edhe shumë herë kum pasë nuk jeton në atë nivelin sikur që janë në Evropa, për shembull me lloj villat luksuze, me lloj paradis shtëpie, kupton? Atje nuk e kanë atje. Tash mui me thonë isha me një ambasador në Athire, atje paramenone aji me një dhomë e gjysë jeton. Ambasador? Ambasador, a pëton, jeton në ata kushtet. Dhe i mjafton, edhe i mjafton. A pëton, për ndryshe janë që kanë jetë, që kanë edhe tardat, se atje punojnë të gjithë. Nuk ka këtu për shembull, sigur edhe Evropa që janë pa punë. 3-4 milion, 5 milion, 120 milion ata populli japonez të gjithë janë në aktiv punë. Pra, bim dakord që neve shqiptarë kemi një respekt të jashtëzakonshëm për japonezët. Unë për veti po. Po në qësë ju e një shqiptarë jam dhe unë, ja dy shqiptarë që kanë respekt. Fisnik ti ke respekt për... Dëgjo, ta lidhë pak me japonezët, edhe pse kum pas shumë kundështarë japonezë, që keni pas në dyshekët e mundjes. Në vitin 1984 në Los Angeles, mra me një japonez që ishte mundës numër një në poplin japonez. A ishte ju atakade që ka qenë 5-6 kampion botror edhe olimpik. Tash, paramenoni, tash, une me 19 vjet e fitoj atë japonezin. Po, para 3-4 vite, mas... Sa vite po vin? 27 vite vin një grup japoneze për të marrë disa deklarata tuajat. Po në Gjermani, atëherë në Gjermani erdhën komplet për një emision vetëm për dy pyetje. Domethënë 15.000 kilometër vin japonezët vetëm për dy pyetje, jo më shumë. Dëgjoni pra të nderuar dëgjues të Radio Rapid këtu se çfarë bën japonezët dhe shënoni dikundi sepse duhet t'i kopjojmë. Edhe është shumë interesant pyetja ishte si me çfarë kushte edhe çfarë strategjie ke boti ta mush një mucë kaq gjigant, një djalë 19 vjeç sikur çish isha në atë kohë. Me çfar eksperimente si arritet ata fitosh formulën ata. Ata e deshin formulën si në çfar kushte. Edhe është shumë interesant. Disa herë ndërprin ata tash, më vjen mirë shumë që ju keni ardhur prej atje edhe doni ta dini se në çfar kushte, në çfar eksperimente unë kum arrit ta fitoj mundsinë e juve. Shampioni japonez që ka jetue me luksuze, me kushtet superiorore, po nuk është e vërtet që ju me ndone se une kum pas special diçka. Une s'kum pat as një aparat, s'kum pat as një kamerë, s'kum pat as kushte minimale të jetës, e le mo të baj diçka eksperimente për sport, për të zbuluar se kundështare, strategji, se ti për me zbulu strategjin e kundështare duesh me pat një film, një kamerë, ndeshjet me pandeshje, se ku i ka dopsit. Unë ata as pak si kum pat me veti. Më thot, po ndeshjeshit me diçka të panjohur komplet. Po, ish panjohur, si emër po. Po. Ama si kështu si me stil mundje si as pak. Aftësi sportive. Ata ishin detyruar me ndërpre. Ishin me ndërpre, intervistë me ndërpre, tha, ju lutem na ki marr aq larg, na duim përgjigje. Tha, shumë po ju tregoj e vërteta. Tha, ju e dini se Jugoslavia ka pat edhe shumë komësi tjetër. Në prej Atinave jam une shqiptar, që s'kemi pat liri, s'kemi pat... Që të mundesh t'i bindë një, sepse... Por nuk mushëm me u bindë, naturisht. Edhe atëre e kuptun ata se është një realitet, edhe tha, atëre me të vërtet një neve në avjen shumë keqë, që në fillim nuk mushëm të pajtomi me këta ju që ka thoni se s'kum pat... kushte jetësore, lemo me bo eksperimente, me zbulu kundështare, me pas video, me pas video, unë e tha të regova thash televizor kum pat në vitin 1981 për herë par familia ime, e jo kërkonin qëta jadin, ishte shumë interesant për japonezët, edhe piqa tjetër ishte tre tha neve në interesant se popli japonez kur ka hum gati, aje ma e ka ndërprejnë karjerën. Karjerën.
se mo edhem për një djaloshit, ama populli japonez e kanë ndier veten të lënduar. Ju e keni takuar pas asaj? Po po, jemi pa disa herë jemi pa, po ama jo në gara, kështu jemi pa. Mirësi shumë për privatisht. Po tash është puna atje, se populli japonez janë një popull që kanë një patriotizëm. Se çdo humbje Bushido, quhet Bushido. Bushido është rruga e shpatës. Ashtu e quajnë ata, se samurajet e kanë Bushidon, siç kemi ne edhe kanunin. Kanë në Bushido gjëra të mira, kanë në Bushido gjëra që janë më pak të mira, siç është edhe kanuni shqiptar. Ka gjëra të mira, ka gjëra pak të mira. Këta dëshën a din për shembull kur një sportist humb edhe ai sportist duhet të luftojë të hakmerret. Nëse jo ai, do të përgatit një mundës. Do të pregatitet ai mund. Ai do të pregatitet një mund tjetër. Një mund për Shabanit. Të merret hakmare. Wow. Ti shikoj pa çfarë pyetje interesante atë, që unë këta s'kam përjetuar atë. Edhe u lidh kjo që ai mund sta e pregatitet në vitin mas 4 vite. Në vitin 1900 Olimpiadën tjetër. Në Seul. Në Seul 1988. Wow. Edhe u lidh tha ai u mor hakmaren. Se unë hupa unë finale. Po, është shumë interesant, nuk përputhet ajo hakmarja me realitetin. Qa ka ndodhë? Shko, është shumë interesant, pra ndaj është një histori... Për të rikujtuar vetëm dëgjuesit, më thali që ndërhyjë, kështu se trazëvat që jam si gazetare, kam për obligim për të bërë, vetëm për të orientuar, sepse pozicionim është si kur t'jemi edhe si dëgjues, dhe në qovë se mundohem vetëm për të qartësuar, për të nderuar dëgjues rreth rapit dhe buzdrinit. 1984, lojrat olimpike mbahen në Los Angeles, LA. Dhe aty, i nderuar zotëri, i ftuari në emisionin dhe kampioni në mundje, Shaban Tërstena, fiton mundësin në 84. Dhe me këtë që ka dëgjuar dhe vetë para 3 vitesh, pas 4 vitesh, si që dini, përsëritja e lojrat olimpike dhe mbahet në Seul. Dhe aty, në finalen e mundjes, Zoti Shaban Tërstena ka humbë këtë. Dhe tani shpjegojmë se si ka humbur prap me një japonez, i cili ka qenë i stërvitur nga japonezi i cili humbi 4 vite përpara. E tash për shembull nuk përputhet ajo hakmarrja, se hakmarrja duhet me qenë një e barabartë. Të ketë një barabartë, po nuk përputhet tonë sa të jepen kushtet barabarta. Shikon, dëgjoni. Jo njëri me pushk, tjetri me tash ata kishin ashtu mendimin. Ata vetë ishin dakord, se shikoj kanë ardhur tash për këtë mendim, se ata për ndryshe ata kanë bënë një biografi, një film për atë mundës, se ai ka qenë mundësi më të dytin apo parin, për parin, e tash e kanë analizuar humbjet, apo se ai s'ka humbur 20 vjet. Edhe është humbja e parë pas 20 vitesh. Mas 25 vite ka qenë humbja e fundit e jemja ka qenë. Dhe prandaj kanë ardhur për shembull këta pyetjet. E te desha të ta lidhe tash me pyetjen që ishte hakmarrja. Tash më vjen shumë interesant ju që jepni këta pyetje, po unë kam respektin jashtëzakonisht madh për popullin japonez. Po kjo që thoni ju nuk është hakmarrje. Kjo që thoni ju është një fat e juve. Që ndodhi në finale? E, tash për shembull, se tregova se mundja i ka në dy grupe datë, një grupi A dhe një grupi B. Kur matjet, shortet, për shembull, ndodhi në dy grupe. Në grupën time ishin të gjithë mundësat gigante, të gjithë ishin kandidat për medalën olimpike. Për shembull, për e marë, që të gjitha mundësat. Ishin fati vendosi që ju t'i keni kretë më të vështirët në... Ashtu është, apështu, pa diskutim. Për shembull, rusin e kisha në grupin time, bugarin e kisha në grupin time, amerikanin në grupin time, iranin në grupin time, turqit e kisha në grupin time. Të gjithë, për shembull, si përmeni titula se vetëm bugari ka 7 heri pare në Evropë, edhe 8 heri pare në botë. Logikoni tash, po ku është rusin, po ashtu që i ka 13, amerikanin, iranin, turqit, që ka një tradit të lashtë. Ta janë të gjithë janë ishin të kandidat numër një për medalën. E thash, kundërsa ajo që thoni jo, grupin tjetër, japonezi ka po disa kundërshtarë që është lojë. Kishit në një lëndim, juve? Po, tash ta lidhe, goni, këtë diskutim, ta përvëndoj. Ju lutem. Edhe, nuk është e njëta. Do me thonë, kundërshtari juve ka lojë me një grupë shumë të letë.
Dije se çka është lut, let, do musa që s'kan lidhe, që vetëm e kanë mosh shpejt shpejt shpejt, ndërsa unë jam ai që të gjithë i mujta një ka një kundështarët gjigant, edhe për fat keq une me rusin e lëndova meniskuze dhe ligamentet. Ju keni akoma probleme? Tash, jo se i kum bo dy herë operacione. Do me thamë, keni tash, pas shqetsime me atë. Po natyrisht, se kjo, për shembol, une me kamer, edhe pse i kisha ndalum nga federacioni filler, se kisha ndalum të dal me kamer të lëndum. Po kush mund të ndalum e shaban të shtim? Po, une me rezikën tem, ashtu është, me të vërtet, me rezikën tem, E mora rreziku. Parasysh atë rreziku. E disha se nuk funksionon koma, e di se nuk funksionon, nuk mund të arrij qëllimin. Por prap shpresova që me forcën e Zotit vetëm një herë ta bëj një aksion. A kupton, ata çka du ta bëj që për me tush, sepse ju bët shumë tush. Ashtu vetëm me tush hina unë ta kryj, nëse e arriti qëllimin. Edhe ashtu që këtë bota e pan se me një kom njeriu nuk mund të arrin qëllimin. Edhe kundërshtare. Më lejoni diçka të them zoti Shaban? Më lejoni. Më ta kryj unë këtë se u kryj kjo punë, u kryj. Edhe natyrisht që këtë bota e pa se me një kam luftova atë sa mujta, po prap nuk u dërzova. Dhe prap se prap unë u shpalla mund si maj mirë në botë në atë vit. Edhe me pikët që i rangon apo jo. Po shiko, tash kjo luftë mbaroi, u bë kampion olimpik kundërshtare. Por s'do më thon se ka qenë hakmarrje. Ate nuk e pranoni ju? Unë se, as pak se mësë, qish mui me pranu kur une kundështar matë fort i kisha në grupin time. Edhe ata japonezët pranu këta. E pranuan? E pranu, tha, na e kemi këta pytje me tregu. Jo, unë e tregova, se qish është asha, ju lutem, kjo nuk është takmare, kjo është fati juve. Fati ka vendosur, jo shkatësia dhe aftësia. Jo që hakmare, mas 4 vite, të paramenojë, adem, tash kjo nuk përpudhe dhe adem. Unë lëndimi. Lëndimi juve ju ka dhuru medalën. Atere, të ndëruar dhe gjuës. Edhe kjo ishte një histori që... Ju faleminderit që e ndani me neve, sepse është shumë emocionuse, sepse ne përflasim këtu përfitoren dhe humjen, sepse këshu është dhe jeta. Jeta ofron edhe sheqerin, edhe i thtin, edhe pelinin. Jeta nuk t'jep vetëm ëmbëlsi, dhe kjo vërteton se me gjithë lartësimin që ne e bëjmë tëftuarit ton, zoti Shaban Tërstena me merita që i ka, natyrisht nën kupton se më i madhi dhe ai që duhet të lavdrohet më së tepër me është i madhi Zot, apo jo zoti Shaban? Pa, diskutim. Dhe ne këtu kemi një person që është kampion, po është njëri mbi të gjitha, me që edhe ai mund të lëndohet, apo jo? Se i vetëmi më i madhi, ne mos themi se shampion i mbi shampionët është i madhi Zot. I madhi Zot, është pa diskutim sa ajo është. Dhe vendosi, ashtu ka vendosur, ashtu është shkruajtur, që juve në 1988 të dilni me argjend, që nuk është gjë e vogël, absolutisht. Po gjuri juaj ka tregu edhe na tregon ne sot, se juve gjatë gjithë saj periudhe të gjatë sportive, keni qenë një njeri, që është sjellur si shkamb me forcën tuaj, por edhe si Akili vet që kishte një pikë të dobët, aty ku nëna ku e ka lar Akilin, e ka kap me dy gishtat ke themra, edhe vetëm aty nuk u larg nga uji që të mund të, edhe aty e kishte dobësinë. Dobësia juaj, si duket, ka qenë gjuri i majt. Dhe ky ka qenë momenti që ka vendosur që Shaban Tërstena të mos merrte të një medalje të artë, po japonezët që nuk lejnë asgjë pa e përfunduar e kanë zbërthyen. Ne kemi respektin e jashtëzakonshëm, ne kemi përmend Japoninë edhe në emisionet e mëparshme, bushidoja e tyre e famshme, burrëria e tyre dhe respekti që ata kanë për burrërinë e sportistit ose luftëtarit e samurajit, i cili ata kanë dhe shpatat e tyre, katanat që rinë 3-400 vjetë, më thënë, kanë bonsajt e tyre që në gjajnë si një rap i vogël. Dhe më thënë, ne folëm për rapin, rreth rapit dhe buzdrinit, si themin e këtu, jemi buzdrinit një lumit fantastik. Në falë të ndërhym, asë përhimit është historinë e japonezve. Ata me të vërtet e kanë një kultur, një histori të lashtë, po mas i përmendet edhe shpatët e kanë histori, po mas arroj edhe kimonat e kanë historin e vetë. Sigurisht. Tash muën 85-ën, 89-ën, një për atinave me dha një kujtim. Një dhuroj një kimon. Një kimon të një herojt matë madhë në të ko,
A vëdon, sot a dit e kam të shtë, në shtëpinë tim e kam. E keni? Kjo është e kemi, e kemi në seri. A mundem të lutem atëre diçka? Po. Ne me kemi, ne të nderuar dëgjues jemi në Facebook. Ne jemi në Facebook dhe kemi mundësin që... E zonën të dëgjeme. Pa tjetër. Tani, është koha? 30 sekunda. 30 sekunda. 10 sekunda, ne ndalojmë edhe respektojmë orarin për të dëgjuar ezanin. Proverba e ditës. Edhe një udhtim më i gjatë fillon me një këmbë. Ora 13. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Kafeteria Gesa ofron mundësi për të rinjt, për të kaluar kohën e lirë, aty ku kafeja është më e mirë, aty ku ambienti është më i ngrohtë, aty ku shërbimi është më i mirë. Kafeteria Gesa në Velesht mundëson ezanin e drekës dhe ligjëratat fetare. IKEA Feris mundëson orën e saktë. Gjithçka për pajen e nusës. Gjithçka për ahengjet dhe dasmat tuaja, nga mindili deri te dimijat. Nga peshqiri deri tek veshje tradicionale. Nga qarqafi deri te mbulesat e ndryshme, ju ofrojmë butiqet IKEA të Ferizit. Në podrumin e Bezistemit. Dhe tjetra te kompleksi Fati Trejt. Kontakt telefoni 071-220-739. Kam që në disër nisha. Family Shop Ram Store, me më shumë se 20.000 artikuj, ekonomike, moderne dhe shumë të kërkuara. Prodhime të vendit dhe të huaja, çdo ditë prej orës 9 deri në orën 22.
i gjeni në marketin familjar Ram Store, në dalje të strugës rrugës për Ladorisht. Marketi më i madh dhe më i lirë në strug, Ram Store. Rreth Rapit dhe Buzdrinit, Iris Ilirika, çdo të diel në orat 12 me tema të ndryshme me Agron Bibën. Si të qetësoheni nga ky ritëm që ne e përcaktuam, po si do të ishte ndryshe kur kemi këtu në studio të nderuarin zoti Shaban Tërstena. Na dha një qetësi dhe e zani që e dëgjuam gjithmonë na jep edhe na rikujton se përpara kujt përkulemi. Zoti Shaban, juve pas do tituj që janë, që sepse unë nuk pata mundësin, për shembull, që nuk e dija se televizioni japonese ka transmetu këtë intervistë që keni bërë, apo jo. Edhe unë nuk pata mundësi ta kem, se po ta kisha, unë e kisha lëshu tash ta dëgjojmë, vetëm të dëgjojmë se si ata do të thonë gjuhën e tyre dhe diku do përmendet Shaban Tërstena. Vetëm për ta ndjerë si. Edhe ka shumë material për ju. Unë mundova që të downloadoj nga YouTube-i, se unë them zakonisht nuk di shumë, po di të lexoj dhe kam internet. Dhe interneti sot është i pasur me shumë informacione. Ka shumë informacion për ju dhe në anglisht, janë ndeshjet tuaja në YouTube. Dhe ku përcillen këto ndeshjet finale. Por natyrisht edhe shtypi jugoslav, ish jugoslav ka shkruar se s'kishte si ta mbante të fshehur atë sukses madhor. Aty gjeta edhe një gazet ku kishte në titull që thoshte që keni pas një ngritje me babain tuaj. Dhe na flisni pak për atë moment. Po, është vërtet se unë e thash edhe në fillim, po biseda të kaluam njëra pas tjetrës. Pas lidhet edhe. Ja u rikthyem tani. Thash ka qenë viti 1977 që vllavi im ishte mund, po ishte Muharremi. Ishte po Muharrem Tërstena. Ishte frik nga babai, se babai e kemi pat anti-sportit. Nuk dakordohesh me mund. As pak nuk u pajtoj, Për arsye fetare? Po, shiko, edhe ajo lidhet, ajo pjesë, po nuk do ke të mirem diçka me sport. Është rrezikshëm. Mendonte, mos lëndoheni, mos lëndoheni. Ishte mundja është një rrezikshëm që ke shumë lëndime, shumë ashtu. Edhe ashtu ishte vllave shumë vite që pa e ditë baba. Prandaj edhe une masi u futa mande në sport, ishim shumë vite. Ju shkonjit në stërvitje, po babai nuk e dinte. As pak nuk e dinte. Sfarë s'ka ditë. Po si do fshifeshte tash që ju ishit në lojën atë? Kjo çdo herë ata medalet e para kur fillova une, a kupton ti merr në për me une fillova me 17 vjet të fitoj medalet e para për senior, jo për 3. Për trinë zbot fjallë me 14-15 vjetë. Ato balkanike, po, makrësore sambole. Ishte, makrësore që konflikti i babaj tem ishte 1982, kur të gjithë njerëzit shkojshin ja uroshin fitoret e mija, a i paramena këse diçka si negativ. A i supajtoj këse si diçka, shkojat, ata kanë qenë njerëzit, kanë qenë analfabet, kanë qenë njerëzit fanatik, mendojshin, edhe varfëria i ka bërë të gjithë ata punë, mendojshin se diçka keq në sport është të mirë ta din, nuk është diçka televizora, me dorë diçka tjetër atë. Po me ko babe u filloi në mitin të fundin vit 84, atje e kuptoj se kush jam, çka jam, edhe atje më kërkoi falje, më kërkoi hallallën që deri tash i ki bo ata dhimbjet që ti kum bo. Juve kur keni shku në lojrat olimpike? Nuk e ka ditë, as pak. Po, kur u ktheva. Çfarë thatë? Jo, kur u ktheva. Pa s'ka ditur? Jo, kur u ktheva, atëherë aty u pajtum në mesin e aeroportit. Atë është bërë pajtimi juaj me babain. Po, me babën tim aty u bë. Po, çfarë do të jetë më tepër edhe un shfryxoj rastin të përmend edhe babain tim, ai është Skënderbeu për mua. Dhe unë them që për gjithë shqiptarët babai është Skënderbeu, është tylla e familjes, apo jo? Dhe pastaj vjen Skënderbeu që e kemi të gjithë të përbashkët. Por ama në qovë se babai së bje dakord me atë që e bën, të merë lumi. Dhe momentin kur babai ta jep halalin, thot, vazhdo birë, sidomos dhe nëna, sepse ne kemi thënë, po që kemi me gjurëmët e nënës,
shkelim në gjurmët e parajsës. Dhe babait, kush mund të dal për para bekimit të mirë që vjen nga prindi? Pra, kalume dhe këtë 84, ju bët një pajtim në aeroport. Në aeroportin e Shkupit. E Shkupit. Kush erdhit ju pres në aeroportin e Shkupit? A, bë, goni, kjo, në gjone, jo është një histori, nuk du të flasë shumë se zotriju shkrimtari që për shumë biografin time. E kemi prezent këtu të temi. E kemi prezent këtu. Bëtë fjalë për profesor Sefer Tahirin. Është një dhimbje, një dhimbje. Anën tjetër është një gzim, po anën tjetër është edhe një dhimbje. Në vitin 1984, ju vetëm paramenone, 200 sportista ka qenë atër Jugoslavë në lonat olimpike. Pre 200 sportista, vetëm 3 shqiptar ishim. Edhe 3 shqiptar këthemi me medale. Të 3 shqiptarët? Këthemi me medale. Atëre, kjo i bie tjetë, në qofës ishtë 100, 3% dhe ishin po që ishin 3 veta, po, si i bie 1.5% këni qenë. Po, për 200 vetë, 3 shqiptar këmi qenë. Une, Sediu edhe Azizi. A da shi uaj Shaban Sediu, dhe Aziz Saliu, boksieri i famshëm. Para menonet tash, tu tret... Dy Shabana dhe një Aziz, më falni. Po, po. Dhe për 200, 3 shqiptar këthejnë me medale. Edhe kur këthejme se dhijat, se sukseset e mija gjithmonë kanë qenë jashtë, gjithmonë jashtë Adheut. Unë asë një... Respekti që keni fituar e keni fjallën dhe sukseset kanë... Sukseset e mija, shiko, gjithë kanë qenë jashtë vend lindjes. Së këmë patë unë sukseset këtu, kretë kanë qenë Amerikë, në Kanadë, venet e Azijës, a këtonë gjithë. Tash këthejme se sportisi gëzohet në vend lindjen e vetë, ku e ki familjen, ku e ki shushninë. Vlezrit, kushrit, shok të klasës. Gjitha ata, paramenoj tash, gjitha e sukses gjigant, nuk dalen as shumë të na presin. Një vetëm familia ime edhe disa persona kanë dal presin, na të vit po flasë. Jo e organizuar në... Jo, as pak. Du me thonë edhe në këtë mënyrë, shteti slav nuk ka leju të gëzohet këj popull. Dhe me thënë, vendi 5 në handbola i shtatja, dalim atje ke porta, triumfale, dele dhe ajo nderuara zonje Spare Gjepova, filon këndon la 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 la, a vendi i parë në lojrat olimpike, dy Shabana dhe një Aziz? Aspak, me dëvërtet është një turp, bile ne kur në apretën atje, i kemi një fotografi, ku ishin atje në kryetari, i qytetit Shkupit, qka shumë të mrolt, të të kje është një turp. Nuk ishin gëzuar, e? Ma të qëpa, gëzuar, ne si ishin ma spak se... A më leoni të themi gjë? A më leoni të themi gjë? A vetëm të qka të tregoj, vetëm pak, ju lutem. Ju paramenoni tash, një mus Amerikan, vetëm se ka fitun një mus rus në lonat olimpike në Sol, s'ka mur medale, vetëm që ka fituar, se ai rusi ka pat medalën në lojët olimpike dhe botërore. Të gjithë atë lagjën ku ka jetu apo komunën e ku jetoj ka Amerikani, ka ndale, ka mprit me krytar, me njësat të gjithë. A Maleoni përmendi këtu, sepse pëset mëse përmendim, për një qytetar tjetër të Shkupit, Shkupina ka dhuruar dhe në nënteres Gonxhe Bojagjiu. Edhe Gonxhe Bojagjiu, deri sa nuk ndroj jetë, ka pa shumë skopjanca se ka nditur se kush është. Se ka nditur se ka lindur në qytetin e tyre. Se ka qenë shkupjane. Se ka pas emrin Gonxhe. Se babaj saj Nikol ka qenë i helmuar nga sërbët. Duhet thonë kshu hapur të shi se jemi në mezhlis buras. A përmendëm bushidon japoneze. Japonezës të falim. Dhe flasim me gjune katanës. Ose të lule shpatës që themi Iris i Lirika. Neve dhe plasim me lule, në qo se duan lule, në qo se duan shpat, ja ofrem dhe shpatën, si që bëjnë japonezët. Të shti, në qo se s'kan ditur se kush është nëna Teres, nobeliste, nën kupton se kan një formull të gabuar që mos din se kush është dhe Shaban Tërstena, ose bëhen se nuk e din. Dhe, atere, sot, në vend që të shkru edhe Shkupjanja, që të thuet se është nën Teres, që të thuet se është Gonxhe Bojagjiu, bëhen mundje të pavërteta për të bërë diçka që gjithë bota e din, hajde të bëjmë se bëjmë i sikur se din. Apo jo? Hajde të ashtë të silemi, edhe këtu ne kemi dhe, shiko, ka njëri që i ditë gjitha? Ska mundësi. Po, duhet të kesh miqë që din gjëra dhe kër i bashkojmë të gjitha informacione dhe inderuar i profesor,
ja kemi një letër për para, që na korrigjon, natyrisht, për të përmendur gjërat që nuk duhet haruar, që ne mund kemi dhe emisione tjera, po sot për të thënë, i ndjeri thot profesor Sefer Tahiri që na ndihmon që të mos harojmë, se unë thash dy Shabana dhe një Aziz, dhe ju kujtua dhe na i shkruajti, dhe thot, i ndjeri Alush Hamidi ka shkruar, dy Shabana, dy Luana, halal qumshtin, halal qumshtin që u dha nana. Kjo ka qenë parola kër i me këthije nga lonat olimpike, thash një grup i vogël, klubi atëshëm i Liria edhe shkolla. Kjo ka qenë një parol shumë e fort. Polëm, dhe t'ju përndërpres pak, përmendëm qumshtin. Ne du në pim diqka. Po, disha, gonim, mu më vjen keq, po do të them tash atë, di se struganët gjithmonë kanë qenë mit presë, se një pjesë e jetës time lidhet edhe me strugën. Struga ka liçenin më të bukur në Evropë. Ka drinën që s'e ka asnjë shtet tjetër. Dua të pi diçka, një ujë, se me të vërtet. S'kemi ujë përpara. S'kemi ujë përpara, gjone. Na falni. Me vërtet kjo është. Ne unë do të jeni notuar, po prandaj ne përmendëm kanunin Bushido japonez, ju kërkoj ndjes. Kjo është nga emocioni i madh që na erdhët në emision. Dhe ja Na ndihmoj dhe thënja e të ndjerit Alush Hamidi për të na kujtuar qumshtin që pijet dhe dolem nga qumshti ke ujë. Te ujë, te ashtu. Po mduket se po na marrin radikën edhe prandaj ne nuk japim më ujë. Ne s'japim më ujë sepse drini pastaj s'ka ujë, se radika nuk i ndihmon edhe si. Të i lutem kush na dëgjon atje, ne jemi në studio. I lutem 4 gota ujë të bekuar të liçenit strugës, o liçenit strugës, a liçeni Ohrit, a liçeni Pogradecit, se është, ja, fisnik të lutem, reguloj këtë muhabet se Bushidoja... Mos u pregni se kjo është vetëm një... Absolutik, është një shaka, ju edhe shakat i bëni në mënyrë shampione, shaka që të mbajnë mend, sepse Radio Rapi përjeton një moment historik. Shikoj të tregoja diçka ta lidhi pak me atë vitin 84. Goni, është e vërtet se nuk ishin pritje madhështore sikur që ju pritën slovenët, serbët, kroatët. A keni pas trener ju në atë kohë që të përmendim edhe? Po tash nuk është puna e trenerit se kemi pas shumë. A u kupton? Ka qenë për shembull në klubin tim Ajrus Sinani. A ufton, janë disa... Po gjinë? Janë disa, për shembel, që atë kitë punën kretë e këmbo me vullnetin temë. Personal? Unë jam ajë që e këmpënu 24 orë. 24 orë stërvitje, 24 orë pandërpre. Do më thënë ka 5... Mund t'ju bëj një pyetje këshu të një laiku, do më thënë një person që nuk dinë se çdo të thotë mundja. Në dy luftimin që bëhet... Po mundojmë të bëjmë një përshkrim të një sporti të lashtë. Kjo është një sport i lashtë nderuar historik. Dëgjues këtu rreth Rapit dhe Buzdrinit, që është që në fillimet e lojrave olimpike, domethënë nëse lojrat olimpike filluan dhe në historinë e vet ku kanë ndalohen dhe luftrat për të mbajtur lojrat olimpike, të cilët u ngritën pastaj nga Pierre de Coubertin, një dashamir i kulturës antike greke, ku merte pjesë dhe Iliria, ta themi këshu shkoqur, u ringritën sportet, edhe tashti, çdo lojë olimpike shtohen sportet të tjera, por ama nuk nënkuptohesht, nuk kishte kuptim që lojrat olimpike të bëheshin pa mundjen që quhet greko-romane, stilit lirë. Dhe ne kemi dhe në tradit dhe të themi dhe pelivanët, të cilët akoma janë, është një populore, është një tradit e lashtë, e cila zhvillohet në Saraj, në Shkup, në fshatrat përreth, në studenishan, unë kam parë një në Saraj. Atere, vetëm desha të them këtë, që a i këzuar njerë të apim pak nga kju i bekuar, i joni këtu. Përndiret, brater. A i dhe që ma kujtom që në mund po eshke. Për shef, pra... Ah, Samir, po të shion ka ujë. Ska jetë. Ujë zotit është. Ujë zemzemi. Atere, mos harojmë diçka, se këtu profesori në ka kujtuar dhe një gjë tjetër, profesor Tahiri. Mos e haro, thot që është rekorder me 19 vjetë, se ne, të ndërruar dhe gjuës, në nënkuptohet kur ne lëshojmë muzikën, kemi mundësi që të bisedojmë njëri me tjetërin, mos harojmë diçka pa përmendur, për t'ju dhënë informatat e plota, apo jo, se këshu funksionon, flasim për
fëmijët të cilët nuk dinë se si ec një produksion I një emisioni radio. Juve në 100, si ishte profesor 125 vjet? Po. 125 vjet ekzistencës të mundjes, të historisë të mundjes në lojrat olimpike. Ju jeni fituesi më I ri rekorder me 19 vjet, pra me 19 vjet ju jeni fituesi medalje së artë dhe nuk ka ndodhur në historinë e mundjes olimpike për 125 vjet, pra për një shekull e çerek. I bie. Ashtu është. Po tani. Pra, nga fillimet ose rifillimet më mirë thënë të lojrave olimpike në 1800, faleminderit profesor, 1896 që rikthehen dhe bëhen në Athinë, pasi Athina lirohet nga arvanitët shqiptar dhe se arvanitët shqiptar kanë liru Greqinë. Bashkë me ca grek, po arvanitët shqiptar kanë mbajt gjithat luftë prapë kundër shqiptarve, sepse kanë qenë shqiptar të krishterë në njërën anë, shqiptar misliman në anë tjetër kanë ngritë pushkët kundër njëri tjetrit për të liru Greqinë. Që grekut na e marr çamërin sot edhe mos na ta tashum ideja që po fut me pak atë në shkurt këta. Ne bënëm shumë shtete. Bënëm shtetin grek, bënëm turqin me shumë intelektual, me shumë luftar, me shumë popullate, me popullat. Bënëm Egjiptin me medalje pashë. Po, ç'bënëm na për veten. Ne për momentin do dëgjojmë një këngë, ta dëgjojmë një këngë. A bën të lëshoj një këngë edhe quhet kjo quhet Arvanite po të dinja të këndonja, thot kënga. Dhe natyrisht ne pak më parë përmendëm se edhe lojrat olimpike nuk do të ishin bërë në Athinë nëse arvanitët nuk do vendosnin që Greqia të fitonte lirinë. Për nder të arvanitëve, të dëgjojmë një këngë arvanitase.
Ore doj ti kish Vashilji ki doj Ti ke shetara gra Shataran grapar Partango Shqiptarë. Shikoni të nderuar se është një këngë arvanite, po ritmi ishte pak i ngadalshëm. Un po mundojmë ta ringrej sepse këtu kemi një uragan, një forcë natyrore. Është un shpesh e kam krahasuar siç është tërmeti, po tërmet pozitiv. Siç është një ciklon, siç është një çash në mod tani se kishim ato tajfune u thon, po tsunami. Tsunami, po një tsunami pozitiv, një energji pozitive e cila buron nga Shaban Tërstena dhe kushdo të ndodhet rreth tij është i kapluar nga kjo energji pozitive. Juve, zoti Shaban, thamë atë vitin 1984, pritja ishte jo në nivelin e merituar, por më mirë, sepse nuk do ta kuptonin të gjithë se çfarë ishte pajtimi ndërmjet birit dhe babait. E kuptojnë vetëm ata që janë farefisi aty afër gjaku, dhe unë jam i sigurt se kanë rjedh lot gëzimi, përçafim bir dhe baba, a ka përçafim më të fortë, apo jo? Ashtu, lot pa ndërpreshje, një si nga ona ime dhe si nga babaj. Po lot gëzimi? Gëzimi, pa diskutim gëzimi. Edhe krenarie, të gjithë ishin në lidhën gjërat së bashku. Është një emision, nuk ka përshkrume. Atëre unë ta lidhim pak me këtë ujin që na erdhi, që na solli Monalizi me çumshtin e nonës me këto. E dalim tani, kishim një promovim, ne kemi në një shoqat liçeri, dhe ashtu rodhi se uji që e pim futet i ëmbël, sepse është uji ëmbël, ashtu i thonë, i freskët i ëmbël, dhe kur del i njelmët nga sytë, del si det, futet si uji ëmbël, si që është drini, si që është liqeri, si djersa, djersa, gjithë lirimet që bëhen e ujrave, qoftë edhe urinimit, ta themi, se është i njelmët, është si që është deti, plot me minerale, pra, është një lidhje liqen, lum, det, një lidhje magjike që përndodh, ju kërkuat uji erdhi, përmendëm edhe radikën, duhet ta përmendim, sepse bëhet një vjedhje e lumit. Si bëhesh ka, si ç'është kjo vjedhje, domethënë hajde ta vjedhim një lum. Shish, Zoti jep një lumin, hajde ta vjedhim një lum. Kush janë këto hajdut që rrin rreth natën kur ne flejmë, ata mblidhen rreth tavolinës, thonë hajde ta vjedhim këtë lumin. Po si vjedhësh ka është Hajreddin Pasha apo bien radikës, pjalla që bën këto maljet e dibrës. Si ta mos e këndojmë këngën ne? Si është kjo punë? Po e kuptohet, me pak fjalë që thënë, me qenë bektesh, në Gjakov thënë, e merë vesh. Struga, qëfar ju lidhë me strugën? Pa, Gone, me të vërte struga tash është një pjesë, lidhët një pjesë e jetës time sportive. Nuk e di, ju e një ndoshta nuk... Unë jam nga Ohri. Ju vjeni nga Ohri, atë jam ma struga, ata njerëzit që në atë ko që e kam përcel sportin, apo që kanë qenë shëkus, se struga ka qenë i pari në një turnir që ka egzistu Strushki Biser, Margaritar Biserit, strugane. Po, dhe shta të them se struga është i pari medal që e kom fitu për të vjetër. Të me thënë, gëzimi për seniori. Në vitin 1980. 1980. Pun strug. Strug, atër isha 15 vjetë. Verës bëhen. Verës, ati verës është bëhen. 15 vjetë. Nuk e di a egziston ajo, ende ajo një fush. Stadioni Kalormanit? Jo, fush sportive. Orë, zëtë Shaban, mos ndoshta të shkojmë prapë në ke stadiumi ku se dhe të ndjekim vllaznimin atje? Jo, kjo është në afër
rrugës. Rrugës është diku në afër Drinit, aty ka qenë jashtë. Po bus liçenit, bus liçenit. Mos është afër shkollës mesme, mos ka një shkollë mesme afër. Jashtë ka qenë një stadion i betonit ka qenë, me siguri. Më duket se të shkojmë ke stadiumi ku ju keni fituar medaljen herën e parë. Ajo është një histori, se për herë të parë e fitoi medaljen e argjent atje. Mande, edhe të njëshin, edhe të dytën pa diskutim, se kumë qenë në gjithmonë vendet e parë në Struga. Po e fundet ka qenë Struga, ka qenë për mua një vitin 1982, ku ishin pjesëmarrësit më të mëdhenj të shtetit Jugoslavisë, me nërë botërore. Ishë kisha rusët, amerikanët, adin gigant, mundësat gigante, ku me të vërtet bona një luftë shumë interesante, e mujta rusët, e mujta amerikanët. Në Strug. Ajo ka qenë e fundit. Ande e Struga. Struga ta lidhe pak edhe me medaljen e olimpike. 84. Shiko, me gjithë ata turpat mospritjes nga slavët, kupton, nga organizimi të shumë të dobët. Edhe çdo herë si që tham se relaxin e mora këto në Strug. Mas të gjithëve atinave erdha në pushim në Strug. Do të thon këto pak u çesova me njerëzit. Erdhët privatisht, erdhët po, privatisht. Pushim. Ku ndenjët? Po në hotelin Drin. Aty. Në hotelin Drin. Po. Do të thon këto u çesova afër lumit, afër Shucnisë. Liçeni u çesoi. Liçeni bukur, kisha Shucninë atëshëm. Adin, me juve. Shumë adin të afër. Ju pritëm, ju kujtojt dikush nga Struganët. Po shko, tash janë vitet që kanë kaluar. Po. Do shta ata të ta kujtojnë dhe dhe dhe. Me siguri ata po. Po tash si mi po adin shumë. Falemderojmë pra miqët e Zoti Shaban Tërstena, që na e qetsuan dhe ja dhanë atë të merituar në pritje këtu Struganët. Kush e kujton, i kujton ato takime, ju lutemi, sepse mundeni sot të takoni, sepse edhe profesori Sefer Tahiri është duke shkruar dhe grumbulluar informata, dhe juve ndoshta ju kujtohet diçka që në atë gëzim që natyrisht që ti jesh fitues i lojrave olimpike, me atë farloj me moshën 19 vjeçare, nuk është lehtë që të mundesh ti absorbosh gjithë to që ndodhin. Haresa është edhe një mënyrë shërimi të trurit edhe për gjërat mira të këqija që të lejojnë që të ne të vazhdojmë, është pjesë e jetës. Do të ishte mirë që të dëgjojmë, po të keni edhe një anekdotë të asaj kohe, shfrytëzoni rastin, bisedoni me profesor Sefer Tahirin dhe të takoni Zotin Shaban, që të mundet ai libër të kompletohet dhe me atë pjesën anekdotale, se pjesa anekdotale është shumë interesant gjithmonë. Unë më falni për këtë kolitje se çfarë të bëjmë, ashtu na vin. Unë përmundohem të kërkoj të bëjmë një pushim që edhe unë të mund të kolitem. Kjo i spomen, në qofë se keni diçka për të shtuar deri sa unë po pastroj fytin, një lutem. Të vazhdoj unë. Muzikë Arvanite po na qetson, më ndihmo, kam nevoj. Atalshem Ali Pashan, këtë qka është në gjunë Shqipe. Kretë ka është në gjurë Shqipe, të lutem. Çopanaki, se një zjara, por e parë të drenja, stravonada, çopanaki mu, por e takush pulaki mu. Stravora, zau ca, čopana, kirieka. Vrejnja.
shote që kam pire vera që panaki mu ore ta kush punaki mu Chopana, kirie kja stravora, za un qar. E ja të të puth një qikë, por e nje ti kaj ujku dhita, Chopana ki mu. Ore ta kush puna ki mu Ore shtravora Gëza unë qarë Qopana Kiri e kënja Rapid dhe buzdrinit emisioni Iris i Lirika i ftuar Shaban Tërstena. Zoti Shaban, neve përmendëm që ju si 19 vjeçar u futët në historinë e mundjes olimpike, si fituesi më i ri i medaljes olimpike, në këtë rast atë më të mirën të artë, me 19 vjet, në 125 vjet ekzistence të mundjes olimpike, të ringritur pra në Athinë, e liruar edhe nga Arbanitasit, ose në shumicën e rastëve edhe pse ashtu si këndoi dhe kënga Arbanite, sepse kështu pra e rikujtojmë atë histori. Keni diçka për të shtuar për këtë? Po, do të them me vërtetë është shumë, është një histori që edhe ne deri frik nuk e kemi ditë. Aha. Këtë rast. Këtë rast unë e kuptova para sa vite ishte Elonat Olimpike 2008, ku një rus, gazetat ruse shkruan thot, për pak mundësi rus nuk ja the rekordin mundësit më të ri Shaban Tërstena. Kështu ju e kuptuat. Edhe ashtu e kuptuat. Kur e shkruajtën gazeta? 2008. 2008. Edhe kjo ishte shumë interesant që për pak për shkak të moshës apo për shkak të moshës. Ai kishte fituar, po nuk ka kaluar. Nuk ka mujtë me kaluar. Po ju vazhdoni të jeni. Unë 19 vjet, ai ndërsa ishte vetëm 20 vjeçare. Atë do të thonë çumshti nonës. Çumshti nonës shkupiane. Është më e fortë se gjithë ajo më e madhja. Kjo ishte shumë interesant, pse nuk e kemi kuptuar na më herët. Nuk është fol, nuk është fol, nuk është studiu, nuk është për as pak luntime. Tash hina në studime, luntime, unë vetë hina në për arkivën e ashtu, kur e zbulova një dokument nga Federacion e Filës, është pre vitit 1896, do me thënë, janë disa mundësa që janë moshës, edhe në peshën se sa janë, dërsa unë isha në vendin e parë që me 19 vjeç jam më i riu në lonat olimpike. Kjo nuk është një gjë e vogël. Por thash unë jam që
vete studiova, vete hina në për arkiva. Në vend që ta bëjnë ata çka. Vetë bën dikush tjetër këta, historianët ose sporti profesorat e sportit, po që kanë për obligim për të marrë. Kështu është, kështu është momentalisht është kështu. Edhe tash deri tash në ditat e sotit, në ditat e sotit nuk është ende thyr rekordi im me 19 vjeç. Do të thonë ajo vit lidhet me mua shumë sene. Lidhet me 19 vjeç u bëra sportisti i Jugosllavisë, me 19 vjeç u bë sportisti i Ballkanit, me 19 vjeç sportisti i qytetit Shkupit, me 19, do të thonë kampion evropian, në atë vit u bëra edhe kampion evropian. Do të thonë të gjithë është kulmi, kulmi dhe ëndra e çdo një sportistit ka qenë. Ka, këtu kam edhe një titull ku thotë ju e kam realizuar ëndrën time. Po, është titulli. Vërtet e kam realizuar të gjitha ëndrat e mia, se s'ka titull që s'ka. Kam një foto këtu ku jeni tek Skënderbeu, vari Skënderbeut. E kjo është vitet e para të Shqipërisë. Këtu jeni në një kështu në studio televizive. Në gradet kemi qenë 88-ën. 88-ën. Pastaj dalim thotë atë që tham shampion me bukë sheqer. Bukë sheqer. Dhe në kohët më të vështira këtë kërkoja. E shiko, kjo është. Keni pas dhe juve kohë të vështira, nuk kanë shkuar gjithçka kështu rrafsh në jetë. Jeta natyrisht populli shqiptar në okupim nuk është pak 100 e diçka vjet, 500 vjet ne kemi qenë. Ashtu. Dikon edhe ke shampionin. Po, natyrisht që në kohët më të vështira, në kohën më të vështira kemi pasë popullin e Qarshisë. Është shumë interesant. Qarshia e Shkupit. Qarshia e Shkupit është. Ja mos harojmë se flitet pak, por Qarshia e Shkupit duhet flitet pak më shumë. Ne ja kemi rastin ta dëgjojmë. Urdhroni zoti Shaban. Qarshia e Shkupit. Qarshia e Shkupit është që çdo herë kanë dhënë ndihmën për të për me dhënë vullnet gjithë sportistave, mundësave. Në kuptimin e sponsorizimit. Jo, nuk ishte sponsorizim. Jo. Dëshira e ndihmës çka u bë kjo organizime. E keni fjalën tuaj kur pini kafen aty dhe çajin. Pa diskutim. Aty janë njerëzit që i thonë mos u mërzit. Jepi, jemi. Qarshia është zemra, Qarshia është zemra e shqiptarizmit në Shkup. Krit në atë kohë, po flas në atë kohë e përpashëm. Kupton? Ka qenë krit i lidhur me Qarshin. Krit gëzimet edhe udhërimet e bashëm së bashku në Qarshin. Është knasi më e madhe. Çdo herë që shkon në Qarshi, të gjithë përshëndetet e hin nga të gjithë nacionet. Po. Për shembull, aty thon mirëdita, dobarden, oshgyn, selam. Selam, gjithë ata kanë. Është knasi, a kupton se Qarshia. Leoni ka kujtoi diçka se dëgjova nga Aslan Vishko, kameramani i cili ka origjinën këtu prej Struge dhe babai i tij ka punuar në radion e Shkupit. Ai ka dhe banesën që e ka fituar. Domethën fal punës që ka bër, ka qenë në qendër të Shkupit dhe kur Aslani ka shkuar për të studiuar në Shën Kliment si student, babai ka thënë mos më vish këtej me autobus. Do vish në këmbë, do kalosh ta marrësh fakultetin e Qarshisë. Si të nderuar dëgjues Strugan, është edhe një fakultet i Qarshisë, i Korzos, aty ku takojnë kujrin zanatçit. Zanatçit ajo pjesa e vyre e popullit, që gishtat e tyre, mendja tyre, shkatësia, arti i tyre kanë krijuar atë që ne është e domosdoshme për jetën e njerëzit. Jorgan Xhiu. Ai këpucëtari, Kujun Xhiu, Samar Xhiu. Të gjithë. Dhe njerëzit kanë edhe mbiemrat sipas zanatit që kanë pas apo jo? Po është vërtet se kjo është ajo që e ka marrë atë shpirtin, po nuk është tash ajo kohë, goni, nuk është diçka që janë atë. Se janë zhduk shumë sene, janë shumë zanate. Zanatet janë zhduk, kanë dalë tash moderne, më ndryshe, kupton? Të gjitha ato në atë kohë ku punoshin. Unë do të më lejoni të them sepse edhe ju keni pjek një zanat dhe në atë që unë dëgjova përmendjen disa herë me respektin e një vllaut më të vogël për vllaun më të madh, Muaremin. Muaremi, ku është Muaremi? Muaremi, vllavi im është në Paris, jeton në Paris pre atëre vitit 1981 kur ja bojmë padresisë. Se ka qenë tash mundës. E godasin edhe Muaremi të njëshë. Nuk japin përpasit merë pjesë në kampionatin botërore. Edhe me disa shokët e vetë. Dëshprojët dhe largohet për Paris. Nese Shkupi kishte edhe stacionin e trenit, ku aty mund është typish me pasaport në Jugosllavë dhe ishe i lidhë me dynjan për të mirë dhe për të keqe. Dhe lëviznin. Po ai ngelet një shkupian. Dhe shpresoj që do ta dëgjoj këtë emision, ne përshëndesim tu Rreth Rapit dhe Buzdrinin dhe Muharrem Tërstenën,
vëllau i madh të Shaban Tërstenës, vëllau i cili e hapi derën e suksesit Zbërimi. Për Shabanin, për familjen Tërstena, për kombin shqiptar në Tansi, për Shkupianët dhe për ne këtu Struganët dhe për të gjithë të tjerët që dëgjojnë dhe për të gjithë dashamirët e sportit, sepse dashamirët sportit mundjes janë edhe në përmendëm në Japoni, sigurisht janë dhe në Argentinë, sigurisht janë dhe në Kanada, janë këtu, domethënë në Maqedoni, se me mundjen e me sportin e mundjes merren të gjithë komsit dhe racat e botës. Sporti nuk njeh ngjyrë, sporti nuk njeh fe, sporti nuk njeh sepse aty në mënyrë të barabartë me rregullat e caktuara për disiplinën apo jo, sportive. Po të jetë mundje, është shah, është futboll, ka offside, ka gol. Neve neve japim edhe një porosi tjetër. Klubi futbolistik Vllaznimi, i cili do të luajë sot me Kararmanin, përshëndesim dhe klubin futbolistik Vllaznimin, përshëndesim dhe klubin futbolistik të Kararmanit. Përshëndesim sportistët e Kararmanit dhe sportistët e Vllaznimit. Mos keq kuptohemi, ne ftojmë që të bëhet një ndeshje sportive, miqësore, me respekt të ndërsjell, edhe nga klubi futbolistik i Vllaznimit dhe i Kararmanit, le të fitojmë më i miri. Do fitojë që dëshirojmë më tepër gola, mund dalë dhe baras. Po ne s'duam baras sepse duam fitore, apo jo shampion? Duhet patjetër. Por me rregullat e lojës, aty ka tre arbitra që duhet respektohen, aty të gjithë që të shkojnë dhe të ndjekin ndeshjen, ju lutem pa ofendime, absolutisht pa ofendime. Nga e dini ju, do thon, da nga e di unë se të ketë njerëz. Unë jam i sigurt që Iris i Lirika dëgjohet, sepse më vizitojnë mua ca njerëz që po bëjnë biseda shumë çuditshme, nuk e di a është e lejuar për të thënë. Po pasi ta marr ta lexoj ligjin, çfarë mund të flaset, çfarë s'mund të flas, do gjithmonë edhe unë të mundojmë të zbatoj rregullat e ligjit të këtij shteti, të radiodifuzionit, si thon entit të radiodifuzion, e ka një emër, do ta lexojmë dhe atë, se s'mund të dimë të gjitha, dhe të jemi korrekt brenda formimit të programit për të informuar dëgjuesit sa më mirë mundemi. Pra jeni të ftuar për të ndjekur ndeshjen futbolit, po nuk jeni të ftuar për të ofenduar kundështarin. Jeni të ftuar për të gëzuar fitoren, po jo për të ofenduar kundështarin. Të mos keq kuptohemi. Atëre, të rikthehemi edhe një herë qarshia. Ju thatë se qarshia është dëmtuar, po unë pash një fotografi me të nderuarin zotëri e njofën, Naserin, që ka një nga qajtore dhe më të bukrat Ballkanit. Ashtu e quajmë. Ashtu është shumë bukur, simpatik. Edhe veni edhe ajo është diçka fantastike, është fantastike apo jo. Në çarshinë e Skupit aty rreth çajtores të Naserit. Po. Naser po të përshëndes, selam Emsana Naser, çok të shekyr ne imishën, çok i slabi Niko Çir, bilmë nëse të lirë tyrçe. Si i thonë me tyrçisht apo s'di ti tyrçisht? Fisniku s'di. Është veleshtar, Fisniku nuk po mësoj edhe ti ai çenkën nga veleshta. Ne di më anglisht në shqip. Kaç, i me Amerikën edhe jemi në rregull. Po jo. Larg shakas, zotria, Naseri ka një qajtore ku ndërthuret ndoshta edhe ai shmeku ti themi. Ashtu. Qarshis. Aty përreth dëgjojnë gjitha gjuhët që janë në Maqedoni, apo jo. Aty ulen edhe studentët, aty ulen edhe turistët. Dhe kam përshtypje se xhelozojnë në mënyrë pozitive. Kush vjen nga turistët thon, çfarë vendi bekuar. Në një përpjecë të bukur, një qajtore ku edhe në qëfë se nuk ke shumë para, e pi një qaj që kushton 10 denar, 20, 15, ashtu, diçka 10, 20, po. Me thë një qaj modeste, sepse sot jetojmë në një ko, mos harojmë të vështirë ekonomike, njerëzit nuk takojnë njeriun, sepse s'kan para për t'i dhënë një qaj. Apo ja. Dhe qajtoret kanë qenë gjithmonë vend ku njerëzit takohen edhe e thonë një bisedë të mirë, e pyesin njëri tjetrin e përkrahin, ashtu siç ju keni pas nevojë në momentet e vështira. Dhe kam parë një fotografi të bukur, prandaj e kujtova, sepse Facebooku na mundson dhe demokratizimin e shoqërisë, sepse nuk duhet keq përdorur, se Facebooku është njësoj si thika mund të jetë. Me thik mund të presh bukë dhe të lysh plyn. Dhe mos dën zoti lart qof mund vrasish njëri. Pra mbaret se si e përdor atë që të është dhënë. Nëse ne Facebookun e përdorim për të mësuar, për të kontaktuar me farefisin, me njerëzit, përdorim. Dhe aty un pash një fotografi, prandaj e kujtova. Është një qajtore që quhet Mevlana. Pra,
Fisniku ma lejon që unë të bëj një reklam për me vlanën në Shkup. Kur të shkoni në Shkup, mos leni pa e vizitu qajtoren me vlana. Shikoni aty për e dhe dëgjoni. Aty të dëgjoni gjuhë Shqipe. Aty të dëgjoni... Qfar është e? Është një fotografi e madhe, është e dhe imi aty. Pa tjetër, aty mund dilni fotografi me fotografin e shampionit ton Shaban Tërstenës. Aty të dëgjoni turqisht, të dëgjoni slavisht, do të dëgjoni gjitha variantet e gjuhës slave, do të thënë bullgarisht, serbokroatisht, kroatisht, serbisht, maçedonisht, kjo që tashti, ashtu i thonë edhe ashtu do i themi, siç kemi qenë të themi. Ne jemi megjithëse ja marrim lekësë së madh, ndoshta ai në varr atje thot po si, çfarë, po un shqip ata, po nejse. Kështu është koha, ne do të jemi shumë pak shpirtgjër. Do të jemi shpirtgjër. Po duhet na, po duhet të na quajnë si pozitive këtë shpirtgjërsi. Se kemi heshtë, durojmë. A edhe themi, okej. E duham edhe neca, okej, nga nga tjetër. Vështi, Polamira, po... A po kemi ca zhurmë, ka fëmi, po zotë ju dhënë shëndet, se shoqëria pa fëmi. Kemi ca zhurmë të ndëruar dëgjues këtu jashtë Radio Rapid. Janë fëmi të cilët gëzojnë në këtë kohë të bukur, por është qicërim zogjësh. Fëmit janë gëzuar, për shëvën. Edhe fëmit jam si cicërim, është energjia që e përhap, që e përhap shampion. Atëre, neve afrohemi drejt fundit të emisionit. Ora është 1:51 PM, thënë pas meridian, është matja kohore e re. Nuk është ora, domethënë 12:51, kjo është me terren. Po derisa ta kalem të stresin, se kjo ndryshimi i orës krijon ta strese. Po pak. Se nuk din njerëzit me a më flet me të vjetra, a më flet me të reja, kam një pyetje tash më kujtua. Pse neve shqiptarët shkon në Shkup për shembull ke pazari? Edhe ti thu sa kushton kjo, ai thot 15 miliard. 27 miliard, 99 miliard. Pse flasim me dinar, denar të vjetra, nuk flasim me të reja? Po ti mos e çon te shqiptarët e pazarit atë, se janë atë shumica janë njerëzit nivelit më të ulët. Po ti merr Shqipërinë. Edhe sot atë ata marrin me lekë të vjetra apo po pse me institucione? Edhe ato funksionet më vonë. Pse mendon se është kjo? Po e ke bënë një analizë, se ti bën analiza kështu, edhe e pyet të tjerët pastaj pse? Jo, po është interesant. Interesant është. Tash po e marr, shikoj. E përmene pazarin, është një logik. Ne bënëm një luft, 500 vjetë, bënëm një luftën e fundit për gjunë shqipe, për qkrume, për kretë. Tash, ajo, nuk e kemi atë stres. Tash, në pazarin, ku atje, bitë pazarin atje, hini ju vëretni të gjithë atë ku janë patatet, pëm, atë qkrunë në gjunë Macedone. Nuk e keni vërejt, po une mund kara. A shqitë si kush janë? Shqitë si janë 90% janë shqiptar. Pa, ati kanë shqiptar vetë. E tash, është shumë interesant kjo logik. Mua për para du të aseki këta, për para 25 vetëve, e kisha një biljard. Në të duqanin ti me biljardin, ai arkitekti ven në numrave të topave, e ka shkrujt emrin temë. Jo të kështu drejt, po sak cik e ka bu. Edhe ka bu me ë, Tërstenë. E ka është kujdesur që të ketë ën. Ën e ka bu, e tash mas gjitha i spektore. Shtonjën shqiptare, që është si e, ama me dy pika. Nuk është e këtë. Gjo tash, o shumë interesant, po flasë para 25 vite. Edhe vinë disa njerëzit që ishin inspektor, edhe thotë që i kemi problem me liqë. Au? Po, une nuk e disha ku është problemi. Dhe me thonë shkronja e, po ashtu në të shpirë. Po, vetëm për qëta dy shkronja, të ashtë më të regonja. To inspektorë, dhe me thonë. Lëvizën prapanicën, dhe të më falin shprejhje, edhe erdhëm deri tek lokali juaj, për të thonë se përna pengon kjo shkronja. Shkronjen, dikush ka lajmru, dikush e ka bërë. A institucionet shqiptare, nuk lëvizin nga... Tash për shemë në kohën e sotit, nuk i kia ta problemet. Të gjithë në ata duhet të shkruat në gjuhën shqipe. Po ata janë 99%. Tash në gjuhën e 20%-shit e keni fjalën? Jo, bre, jo, bre. Po ofendohemi neve kur na e thon 20%-shi? Ofendohesh zoti Shaban kur thon 20%-shi, gjuha 20%-shit? Unë ofendohem me thënë drejtën. Pse i thuhet se e kërkojnë që po. Ah, po. Është koha e, është data e tjera e tjera. Atëre të kthehemi këtu neve te mundja, se edhe kjo është një lloj mundje, po aman me rregullat e sportit, ka tush.
Ka edhe fitore me pik. Pa fundimin. Ka edhe barazim apo jo? Ka në barazim në barazim, mundin? Keni pas një barazim? Jo, nuk ka. Unë vetëm një herë e kum prejetu këta në vitin 1983. Më falë, profesor, këtës, këtë se keni pyetur këtë barazim? Jo, jo, nuk ka barazim. E keni po? Jo, jo, nuk ka barazim. Asë njerë nuk ka barazim. Në mundje? Një herë e kum prejetu e që tu ditë mundësat në peshën e ranë, tu ditë mundësat u disfalikunë dhe tu ditë e morë venën e dytë. Nuk ka kampion. Kjo ka ndodhë 100 herë. Kur është kjo? Kur është kjo? Ku edhe qëfarë? Ta vitin 84 ka ndodhë. Mundësat kanë qenë, mbani me? Një rusë edhe një polak. Një rusë edhe polak? Po. Edhe u disfalifikuan? U disfalifikuan të ditë. Sepse kishin sjellje, grindje? Kishin në luftë. Jo sportivitet? Jo sport korekt. Edhe të ditë u disfalifikuan me ligjën. Dhe s'kishte fitues? S'kishte fitues kampion. Shikoni se, shikoni, pra, dëgjoni, me leoni se, duhet të komunikoj pak me dëgjuesit, dëgjoni pra, të gjithë juve rinia, e cila jeni duke kërkuar me çfarë sportit të mereni, edhe në qofë se doni burnin, në qofë se ju pëlqen bushido japoneze, në qofë se ju pëlqen ajo pjesa pozitive burnist kanonit shqiptar, dëgjoni pra një ras kur një rus dhe një polak, nuk silen me korektesën që e kërkon sporti, diskvalifikohen dhe vendoset që të mos ketë fitues. Dhe kjo është shumë domethënse, tani unë jam marrë me futbol, edhe kur e dëgjova këtë, më duket sikur do duhesh të merresha me mundje, po ju xhelozoj që keni zgjedhur këtë sport burrnor. Xhelozi pozitive, se ka dhe xhelozi pozitive. Është një gëzohem që e dëgjova këtë. Se kam dëgjuar që japonezët kur bëjnë një bashkëbisedim, gëzohen kur ndahen dhe thonë folëm, por nuk u grindëm. Dhe të flasish dhe të mos grindesh, është mrekullia. Të mundesh, si shahu. Shahu e ka bukurin që mund të përfundohen në remi apo jo. Dhe mendoj se mitësia që bëhet ndërmjet dy shahistave është një mitësie fort, sepse komunikojnë me figura dhe është një mitësie fort. Kam përshtypjen që nga kjo që dëgjova dhe mësova sot, unë mësova shumë, edhe një herë, ju faleminderit, mësova që dhe mitësia që zhvillohet ndërmjet dy mundësve, duhet të jetë një mitësie fort, sepse përplasin dy male, apo jo? Ja, ashtu është. Këtë ta kishit përmendur këtu si një, të themi, mikmundjeje që ju kalon përshtypje në karjerën tuaj. Oh, Gone, në karjerën time, me kundështarë janë shumë, kur flasë shumë, mbi 15 mundësa gigante që i keni kështu, që i kum, 15 male, 15 lufta gigante në Megdan, kur flas janë mundësa që 7-8 her janë kampione bote, e dash për marë rusin, bugarin, amerikanin, iranët, gjithë edhe koreanët, gjithë këta janë gigante. Tash të une për përmeni e cekën pak për parë japonezik që ka nërë 15.000 km për vetëm për dy komente. Ju kalëm për shtypje kjo. Për shembol, është një mundës që ka historinë e madhe. Edhe une jam ajë që i kom fituar. A mund të sugjeroj diçka këtu? Për urdani. Atere, keni japonezin Takada që ju e fituat. Takada stërviti këtë japonezin tjetër që ka emrin? Po, Sato. Erdi Misuri Sato dhe ju fitoj sepse fati deshi që t'ju fitoj. Deshi të i lëndum, po. A të bëjmë një hulum tim të shti, ta gjejmë, kë ka stërvitur Sato edhe Shaban Tërstena e stërvit një tjetër shqiptar? Ja, nuk kërga sot. Së mundë të krasot kjo. Nuk bëhet, a? Ska se ne jemi një... Sheqer me bukë zbëhet sot? Ta shohë shumë largë. Paramenon, 30 vite nuk kanë as norma olimpike. Ama më kuptua që desha të sugjeroj. Po, ama shumë është fështirë të krasot. Ata i kanë kushte, ne nuk kemi. Nuk kemi edhe respektin. Nuk i kemi njerëzit që të ndimojnë. Më falë, juve vazhdonit jeni pjestar të themi klubit tuaj. Jo, nuk jam, as pak nuk jam. Nuk jeni ndërsuar. Nuk jam se jam të gjithë njerëzit që nuk kanë lidhe në sport. Të gjithë janë, ju e dini mos i është situata. Ju paramenon të ashtë i cekëm, a nuk është kjo një turpë? U përmenë, 7 herë jam unë sportisti i Maqedonisë. Apo 10 herë jam sportist i Shkupit. Tash, me përfundimin e karrierës time, as një sportist shqiptar nuk mundet të futet në 10.
apo të futet në dhece. Ndjeqe ngaruese, e keni fjallin. Në pjesë, si sportist, jo ngaruese. Si sportist më i mirë në qytetin e Maçunisë. Aha, për të, që të marë, të marë për merita që ka pas. Mirënjohet, merita. Nuk ki. Vetëm pak le gjikone. Do me thonë, asë një nuk kemi. Ne kemi lavdrata, kemi shumë reklama, kemi ata, kemi këta. Po kur vjen puna të përzgjedhje, nuk kemi, se atje lipin dokument. Kush je, çka je. Jo, vetëm ne bëjmë dëshirë vetë vetit. Tash nuk kemi normal, logaritmi. Ne, pi gjadhet e tetën, ka qenë Seferi, i pari shqiptar që ka morë lonat olimpike. Do me thonë, prej 68 në vitin Montreal, kur ishte lonat olimpike, deri 96, gjdo her ka pas sportist shqiptar në lonat olimpike. Gjithmonë. Shiko, është një histori. Një histori edhe krenari. Sporti. është një histori me krenari. Dërsa tash, nuk kemi. Neve, po, dhe të më falni, se komunikojmë edhe me shikimet tona me Fisnikun për të parë se ora është 2. Qa të thotë kjo Fisnik? Mika reklama në orsak, pra ne duheshte. Duhet të mbyllim? Apo duheshte? Qa për ahengje dhe dasma tuaja, nga mindili deri te dimijat. Nga peshqiri deri te veshje tradicionale. Nga qarqafi deri te mbulesat e ndryshme, ju ofrojmë butiqet IKEA të Ferizit. Në podrumin e Bezistenit. Dhe tjetra te kompleksi Fati Trejt. Kontakt telefoni 071-220-739. Kam që në disën një shani, Family Shop Ram Store, me më shumë se 20.000 artikuj, ekonomike, moderne dhe shumë të kërkuara. Prodhime të vendit dhe të huaja, çdo ditë prej orës 9 deri në orën 22. I gjeni në marketin familjar Ram Store, në dalje të strugës rrugës për Ladorisht. Marketi më i madh dhe më i lirë në strug, Ram Store. Rasim Turizëm çdo të shtunë organizon transport turistik Strug Tiranë Strug. Nisja bëhet në orën 12 para Hotel Dreamit. Do të keni mundësi 3 orë të bëni edhe shopping në qendrën më të madhe tregtare Tek. Dhe në mbrëmje të shikoni portokallin. Po bën shtet këta. Femrat sot drejtoj. Ja unë shoh mami me babin tim. Kur flet mami, ja babi. Gjithçka organizuar. Bileta autobusit kthyese. Bileta e hyrjes në portokalli. Të gjitha vetëm për 20 euro në person. Një ofertë shkëlqyer që sot mund të rezervoni në 046 784 475 ose në zyren e Rasim Turizmit. Dhe numri është i kufizuar. E qeshura të zgjat tjetër. Pra, rikthim këtu rreth rapit dhe buzdrinit. Dhe të na falni, ne u të hutuar në bisedën që bëm, na kaloi ora 2. Po shpresoj që nuk keni të dëshpruar emisioni, nuk kam mbaruar. Ne në korrektesën ton për të lëshuar atë që kemi premtuar. Premtimi duhet mbahet, besa e dhën duhet të mbahet. Pra është dhën premtim që të shkojnë reklamën në ora 2 dhe të shkojnë në ora 2. Ata shkuan, tani ne rikthehemi, e ke shkelëm pak kohën, po kështu ndodh kur gëzimi është i madh dhe biseda është e ëmbël dhe sikur nuk përfundon, sikur ishim 2 minuta. Unë përjetova emocione nga më të ndryshmet në bisedën me ju, zotri Shaban. Besoj që këto emisione u transmituan me valët e Radio Rapid. Këture Rapid dhe Buzdrinit, emisioni Iris Ilirika Show, të cilën e gjeni dhe në faqet e Facebookut. Pra kemi dhe web faqen e Rapid www, po i them W, se ashtu ju thonë, sepse është World Wide Web, nuk është W, a nuk e di. A se në qovë se nuk vendos Akademia e Shkencave të thot si dhe ta emrojmë ne këtu gazetarët, e marim në dorë vetë edhe ja japim drejtimin apo jo. Edhe Akademia e Shkencave duhet të vendos, ne kemi 36 shkronja edhe përdorim edhe shkronjën W që i kam thënë për para, po tani është W sepse flitet për World Wide Web. World Wide Web, www.rapi, me dy rëja, mos haroni, www.rapi.mk. Nuk është MQ, sepse ne i themi Maqedoni, pra nuk kemi të kujdesshëm, edhe aty na është futur MK-ja, se mund të ishte MA, mund të ishte, apo ja.
edhe e kemi domethën www.rapi.mk. Jo neve këtu ke Rapi, po ata që japin këto Zoti Shaban, të bëjmë një mbyllje për librin tuaj. Kjo është një mundje, të themi një dyluftim i ri me faktet që janë hapur në rruzullin tokësor, duhet të rimblidhen, ashtu si japonezët vinë dhe kërkojnë që me dy pyetje të zbërthejnë një enigmë të tyre, se si Takada humbi nga Shabani dhe si Sato ka bërë lutje në pra të tempujt japoneze që të lëndohet gjuri i Shabanit. A ndoshta kam kontaktu edhe koreanët, se në Seul ata afër janë japonezë korean. Juve së kur presim këtë libër? Kur keni caktuar dhe një kështu afat? Po, do të thonë gjone, me të vërtetë kjo libër është përfunduar të gjithë, mendoj në atë aspektin teknik, edhe të shkrimit. Vetëm do të ashtë me korrigjimin i kam e të këtin e shkrimtarve. Oshë një liber, oshë një liber historik, që anën tjetër, me të vërtet, pa tjetër duhet të thëmë këta, oshë turp për këta profesorat historian të sportit, vend ata ta studion të abojnë këtë histori, se kudo, anën tjetër, edhe jam edhe krenar se historin vete këmë shkujt une, me ndjersën teme, me sukseset e mija, po nuk do me thonë që une ta marë për si për ta shkuj historin teme. Sigurisht. Se cili ka profesionin e vetë. Duke po se nuk janë njerëzit që e vlesojnë, kjo është pa diskutim, se edhe në liber, libri do tjetë 500 faqe, nuk është pak. 500 faqe? 500 faqe, du me thonë që... është pak, sepse sa folëm ne sa ka... Ta është një liber që nuk ka në Balkan, që çdo faqe ku ta hapni, është një histori me fakte, që shumica e poplit 90% nuk e din ata vujtjet, ata stërvitjet, ata luftat e mija, ndoshta vetëm e kanë lexuar titullin, apo jo me lexuar kret biografin, se çka është mbrenda në zemër e një sportisti. Ne presim ftesën tuaj për promovimin e librit. Pa diskutim, do të jeni të ftuar, se kjo është një histori edhe për juve, Strugan, që mas 35 vite, 40 vite, për herë parë jam në këtë emision në mesin e shikuzve, e dëgjuzve të Strugës, që këtë emisionin e rapit... Në lapsusin e vogël që i kishit lingua për shikuesit, ta përmendim që kjo emision dhe të jetë në YouTube, pra dhe të mund të shikoni. Ju jap dhe një sekret, lapsusi ishte shumë i mirë, në ndihmojnë ato forcat pozitive që janë rreth nesh, që të themi një sekret vogël, që këtë do tjetë dhe në YouTube, dhe mund të shikoni fotot, dhe pak më shumë se fotot në YouTube. Është shkenca, ka avancuar, ne dorë për dore me shkencen, se përmendëm japonezët e mbajnë traditën e tyre të lashtë, po janë duke avancuar me forcë madhe drejt përparimit shkencor, dhe këtë duhet të bëjmë dhe neve, apo jo? A dhe kanë qenë edhe pre fillimit. Pre fillimit gjithmonë kanë qenë. Atëre, unë vetëm më lejoni, sepse ajo që ju kujtuat për librin, të falemderoj Hynor Kicën, unë kur erdha sot në RAP, Radio Rapi, gjeta dhe dy librat i cili Hynor i kështë lënë. Njëri është libri Klubi Futbolistik Vllaznimin Dekada, që e ka botuar Hynor Kica, me emër shumë të bukur, Hynor. Dhe yjet e sportit veleshtar, që s'patëm mundësi të flasim, pra mos arrim të përmendim se në ligën e tretë garon dhe klubi futbolistik i Veleshtës, i cili po ashtu ka nevojë për përkrahje. Dhe falemderoj kështu në mënyrë të hapur Hynorin. Faleminderit Hynor që mbajtë fjalën dhe solle dy librat, puna jote djersa jote në durte mia, tani ngelet që unë t'i lexoj dhe t'i inkorporoj dhe me shpresë që do të kem një ditë në emision për të folur për më shkoqitur pak rreth sportit Strugan. Ne të përmendim që përveç Shaban Tashtenës, këtu në Strug kemi Artim Shaqirin, i cili ka mbyll karrierën e Simenit. Unë kam respekt jashtëzakonshëm për Simenin, sepse jam suportoj Arsenalin. Një gol i shënuar nga corneri. Jam i sigurt që një ditë ato që të ta bëjnë hulumtimin mbi Simenin do të vinë për ta pyetur Artim Shaqirin kur shënoi golin nga corneri. Po unë të kisha dash që Agron Biba, unë të kisha bërë një dokumentar për Artim Shaqirin, me një knatësi të madhe të kisha bërë këtë nder. Pra, kjo ishte vetëm për të përmendur që bota shqiptare është plot e përplot me talente të cilët presin. Do t'i Shaban, gjeni një talent shkupian dhe jepjani këtë dije që e keni, këtë zjarë që e keni ndorë,
jeni Prometeu i mundjes shqiptare. Prometeu është ngrit dhe kundër Zotit për ndihmuar njerëzit, Zotit Zeusit, do të më falni, jo kundër Zotit që ne e kemi, po Zeusit krye perëndis për të dhënë dijen njerëzimit. Ju keni një dije që edhe japonezët erdhën të pyesin, ata deshin të dinë se ku shkoi dora, ku shikon të syri dhe ku kapi forca Shabanit që mundi ta kadën. A këtë sekret që ju unë nuk e kërkoj, sepse unë s'marr vesh nga mundja, jep jani një shkupjani, një djalë, e gjeni një shkupjan, jep jani këtë zjarr. Fjala e fundit është e juja. Po, tregova në fillim, tash nuk është ajo kohë e krenarisë dikurshëm, kur kemi qenë, kur kemi luftu me slav, kur kemi luftu ndaj publikut, kur kemi luftu ndaj referve, kur kemi luftu pa kur farë interese, pa kur farë interese. Për të mbajtë lartë imazhin shqiptar. Natyrisht, Abdan, pa kurve interesin. Para mëne tash kush jam une me 20 medale që një popël gjigant që tregova, shtetet gjigante nuk i kanë këta sukseset, edhe asgjë nuk fitova. Më tregoni tash tishet ju, apo dikush tjetër, Macedonia, apo është tjetër, çfarë kujtimi kam nga Jugoslavia? Çfarë kujtimi kam nga Macedonia? Çka ti tham une këti? Kam do një kujtim? Gjithë ka medale gjigante? Nuk kam asgjë. Do me thonë, nuk është ajo ko, ti të jepsh edhe zemrën të jepsh, ata nuk e kanë atë interesin e dykurshëm. Atere, të ndëruar dhe gjues, atere të ndëruar dhe gjues, djemë të ri. Ju që keni zjarin brenda, e keni Shaban Tërstenën, është në Shkup, se kjo emision do të ndëgjohet edhe nga shkupianët. Në qofë se dikush nga djemë të ri, që ka moshën 10, 8, 7, 11, 12, ka zjarin në shpirt, trokisni ke klubi që ka qenë Shaban Tërstena, ekziston klubi akoma? Po, tash momentalisht jam në klubin e Tefejuzit. Tefejuzit. Aty ke klubi Tefejuzit, trokisni dhe thoni, unë kam ardhë të bëhem Shaban Tërstena i ardhshëm, dhe shtyeni këtë shampionin ton, që të dalë në pozitën që duhet të dalë në këtë moshë që ka, e ka për obligim të jap dijen, një ose më tepër djemve shkupian, për të fituar dhe për të sjellur një medalje të ardhshme, që kur do të vi, do të thot, këtë medalje e kam unë, e ka familja ime, por këtu merr pjesë dhe trajneri im, Shaban Tërstena. E thash mirë? Po, në kështu normal duhet të jetë. Atëre të nderuar... kam edhe vetëm të punoj, të stërviten. Pasi mbaron libri... Libri tash është baru, libri tash pritet, libri do del në kur una atë dit ju mbo kampion olimpik, në atë datë kur atë datë bo 30 vjetore do të bëhet edhe libri promovimi. Po promovimi librit nuk është vendos ku do të bëhet, a do të bëhet në Shkup, a do të bëhet në Prishtinë, a do të bëhet në Tiranë. Në Strug, jo, jemi pak si vogël kështu. Ama këta tre qytetet Promovimi dyti tret i ripromovimi, pasi ta bëni në Shkupën Tiranës ende, me qesh neve kemi këtu shtatorësh, ja? Shtatorësh ngrot, kështu që mundet të bëhet një doshta. Ne dhe mundohemi disi të amarim zemrën. Do t'jeni ftum, në siguri do t'jeni ftum. Ju falemderit shumë. Do t'jeni pa amar, pasi shku do t'jetë. Ne dhe marim leje nga nuset tona që të vim, se ne semi atë lojt burash që kanë qenë dikur, dhe themi, a mund të shkojmë ke promovimi? Po në lanë dhe vim, pos në lanë dhe ikim dhe vim. Kështu që dhe jemi ati. Dhe jemi ati edhe sikur duhet të notojmë, se mund të shkojsh me notë deri në Shqipëri, deri në Durrës. Po i re Drinit për shembull, zi, noton. Noton edhe del në Lezhë ose në Shkodër dhe vazhdon notin, pastaj dhe kthen këtej, në qoftë se ke këtë forcë. Atëherë zoti Shaban. E përmbyllim këtë emision që me dëshirë dhe me kënaqësi e shkelëm në orar. Edhe unë kam edhe shumë pyetje për të thënë dhe do të kisha udhëtuar më tepër se japonezët për ta zbuluar sekretin se si e kapët këtë gjigant japonez. Dhe e shtrit në tokë, si fituat? E fituat me pik? Do të lexoni të gjithë këta në E, pra, kjo është mënyra më e mirë, intriguese, për gjithë ata që na dëgjuan sot, presim me padurim librin, titullin, mund ta, apo sa koma se jepni? Po, titullin është, natyrisht titullin nuk është sekret, titullin do tjetë rruga e një kampionit olimpik. Rruga e një kampioni olimpik. Më lejoni pra të mbyll me të ndjerin Alush Hamidi.
2 Shabana, 2 Luana.